Për t'ka dhejt drejt? Për puna kongës? Unisa i herë, thash maraj. Mas në e hu pa e mytin që maran kja kongu, që dita kur maraj. E dojmë që se bo, jo mërë kaj ma konga do ka të vishme bo pa kajgore. Që se bo që t'kongë serial, la këshim qitë njathën kështu. Edhe e këshim shkru atë, si, që në zemë, që shash bre? Për shemëll. Edhe milonë si në gjysë, vaj si qenë këtë lap germat, javën tjetër dhe me këpëmartohet kja kësi sebe. Ku, astreta e puna e kontrabasit edhe gitarës u bo hit, që t'ka zonë flauta abe def, që t'a kanë lona ta vlasë dhe gitarë ndurë. Ja urojmë astretit, dy qiftelia binake i kanë lejë. U rritë me prindë. Gitarën e ki lausë, kujdesh që shqibje. Po, tashë rrugës të ardhë, që ku së ndruash të ju e dini që unë e dura më ardhë. Qëtu du të të bekesh, edhe se kësha kalëzu Barceletën, po, thashe vetë me veti, shka ish bo me bo më rënu një i 2.000 vjetë, për shemë. 3.000, 6.000, unë për veti këmë lypë 800.000, po së përbëjke. Edhe, i dhoj një njerit, a njeve shka u zbolu, qëfar i laqë, qëfare, thot, ta mund për ty që shki qefti, shka mërë, thot, e kanë qitë i laqën më rënu njëri 2.000 vjetë. A, zgëzohet, heç kë. Thot, pësë përgëzohet, thot kë, edhe grata? Handmade e keni edhe qëta, veç se nëzera shtu pështu për rrugës ka jërda. Nuk ka me rajt. Nuk ka me rajt. Ka jetë një rajt, veç juve shikus të dërua si ju rajt. A, besa o mirë, sënë të bi kap të jemen rana. Pse s'rajmë nga kur për shabës, pëse s'mashtrojmë, kur, sinqerta, ke pa konta vetë, po, kretë, bravo. Darës ma gjohë qikas lytë, ja? Sa rëndë, majlinë, hala jo. Ftoft, po dhe, po. Nimi TV e vetë mja platformë me të gjitha kanalet digital, Bart Motion dhe Trink, si dhe me të gjitha kanalet shqiptarë vazhdojnë me ofertat me të volishme në diaspor, duke villuar nga 49.99 euro, du më thonë as pas dhejtë, jo? Për 7 muaj abonim, ju do të keni mundësi që të shikoni kanalet në 3 pajisit njëjtë në kohë. Këtu, telefon, shpi, vëm tjetër. Normal kuptohet atë dhe televizionin Klan Kosova, number one. Ku është, e oksigeni ku? Klan Kosova. Pra, Nimi TV. Faleminderit Nimi TV për informatën për bashkat detarët tanë. Sponsor tanë, All Trade Center. Kompania superiore për ndërtimin e banesave të kualitetit high, të kualitetit lartë, tash vera po vjen dhe bashkëdhëtarët do të vinë dhe bashkëdhëtarët ka një adresë të bukur, të pastër, të mirë, All Trade, nëse dojnë mi pas nga një banes në vendlindjen e tyre, nëse e ka në dhe në ajo dhe në e shpilë, ma mirë, krejt një bo, krejt, sa të muni me investu në Kosovën e juj, se fitoni edhe ju, edhe na. All Trade 0877-770. 770 është kërë numëri telefonit në të cilë mund të kontaktoj normal. Kërët populli i Kosovës dhe diaspora dhe kush dënë banjes kvalitative, kërë ishte numëri. Falëndirë shumë All Trade. Mjeshtri, kompania për me ndrejt senë, vla. Mërë të amon popullorë që me të rëgullu, ndash rrim, ndash uj, ndash klimatizim. Shka do që të bjenë mandë dhe që e hinë shpi ose në zyre, ose, sëpse mjeshtri edhe këto shopping centrat i bikëshyrë dhe i rëparënsenët, është kjo kompania me numërin 038, 44, ose 45, ose 49, 75, 75, 75. është mjeshtri, sepse slogani tyre thëtë dhe me plot kuptim është sepse mjeshtri është për këto punë, dhe me këmësihin vetë, bëtë sa je mjeshtri jo, thërëmër mjeshtrin, e ku shë mjeshtri? Kompania number one për kësi farsana. Mjeshtri, ka, bi pazet zyre, disa qendra edhe më shumë se 2.000 klient individual që ju ofron shërbime. Dashmi ly, banesën shpin, normal, kreti kite mjeshtri. Faleminderit shumë mjeshtri. To kartela që na veqimi pajisur si staf që të gjithë, e dini kartela famshme, unë e pjetham, ju e dini hala pa thonë unë, ju e veqë këni thonë në përshpia, you pay, me plotë veqëri, e posaqme shumë speciale
një herë në 5 vjet e paguën 5 euro mo, nuk ki nevoja së për mirë mbajtë asë kësi sene. Këto janë njërë andër shumë veqërit e saj. Pastaj nuk ka nevoj për mirë mbajtë, pra pastaj nuk mund është të me kamata, nuk të hecë kamata, të jo për kundra zi fiton, sepse ju pej ka marveshje me plot kompani në Kosovë, në të cilat do të merë cash back që i fitoni 35% bonus gjatë përdorimit të UPay card përmes partnerve të UPay. Cilë kënë partner të UPay? Janë shumë, shkon gjysa misionet të i përmenë. Unë i japë adresen dhe hini hullumtoni në këtë adres. Me cilët UPay ka marveshje dhe aty do të keni bonus 35% këthehen parë. Shapë do, mo vla, super. www.upayu.card.ufpvizkës.com Som. Është Mastercard, kur do, ku do një mundi me pagu, tunelin në Shqipni, AliExpress, Amazon, të jënë në përbot, sepse është Mastercard. Mos harroni, e ka emnin UPay. Ju që ne kosh para një Western Union, shkon të një mua rritu, shtipi vilë që to, e dini principin që që këmë thonë, klap ishtë në pojë, kush di ka që klap, këto me veti në gjep, ku do që të pagu në të kalzat, sa ke ashtë gjuhu, ku ke ashtë gjuhu dhe sa të kanë metë. Edhe mund më të kalzu ku gjindë mund për momentin. Shumë e përsosur. Falendet ju pej. Hajde përshkojnë të Interex. Mas pori, do më thonë, shërbimit e Interexit për dini. Kualitetit hajër, jeti madh i marketeve në Kosovë që operën që 17 vite. E të hu, 30 pika në përkrejt Kosovën. I ka sloganin e dini, për unë për thëmë, ekstra mirë, ekstra lirë. Interex, lojnë shpërblysë më tharroni. Dej me 3 qërshorë, 165 shpërblime jënë. Me pare cash, 100, 200, 500 edhe mishe. Pasta jënë 3 citrojna të rri. 3 moshës, ha? Maturanta. Po 00, maturanta po citrojna të jënë 00. 3 flok, cë 3 thirët, citrojni, haj mak, i rri flok. Nuk kjonë vishë këta, është edhe banesa në deti, me pamje ka deti. Se cili lutu një për veti, që me të busqesh fati e më shku me jetu në deti. Falimdejt shumë, Interex. Pra rrugës muni monal në për shumë pika të Burger Kingit, kose i bini ka prizreni Burger Kinga ka qelë dhe nabi qarshi, e mu shkerin Burger Kinga edhe vazhdenë në det, ose shkojnë mi pa dikon tjetër, ose sepse Burger King ka shumë pika në për Kosovë, e dini që nuk ka shtesa kësi partrika, është gjdo gjë me standarde botërore, sepse është brenda Amerikani, ka 17.000 pika në përbot, 100 shtete operan, gjithë do t'ju orë, bësa për kontroleshin aparaturat e në të mirë dhe me nënshrua të punëtort, që e kemë kontrolu. Paramno, qëfar përcësiteti, pastërtije, disipline, ku tjetër në Burger King, have it your way. Falim dhe e qëmë. Okej, eftoj me, si shkami prezentua, babaj meditimit, ta po, falë me burë, së përdi me folë, bashkë tash të nalgoja, ty për të vesë. Ordna? Ty së për të bëjnë mikrofoni. Okej, eftojmë në skenë, Sheki Hyseini. Mirëse erdhe, Sheki. Unë e pak e zgasë me biseta këtu pak për i vote, për mingritat për adrenalinën, gjë që i kini ju këta trika që i përdojni për njështët 5 milionë, Më ra, shtu që kërkoj falje që na... Po atë mundësi me meditu që atë saprite? Po, pa tjetër, gjithmon para mërkullive që para prinë, një meditim disa minuta që është gjithmon një karikim nga brenda. Sepse energjia vërtet vjen nga brenda. Hajde ta këshyjmë ma vonë që shpina spigonë energjinë. Për ta lo pak skjelen vetëm, ta këshyjmë, jemë suti me majtë fjallime. Për dikë, jeta është sfit, breng, detirim. Për dikë, jeta është mashtrim apo zhgënjim. Për mua, jeta është mrekulli. Jeta është një dhurat hinore. Mirë po, këtë kuptim nuk ta falë univerzi perëndia të gatshme. Ti duhet të bësh diçka për ta kuptuar se jeta është mrekulli, është një dhurat, është udhtim.
Dhe unë natyrisht për këtë i jam shumë mirënjohës dedikimit tim që para 40 viteve e meditimit. Meditimi bëri ndryshime maramendëse të cilat unë nuk kisha pas mundësi në asnjë format tjetër të imagjinoja. Natyrisht këtë nuk e kuptoja unë që në fillim, dhe kjo është e bukur, sepse për të kuptuar gjërat në thellësinë e tyre, të nevojitet eksperienca, të nevojitet përvoja. Përvoja do të thotë përkushtim i vazhdueshëm dhe sistematik. Mirë po, kur ne jemi konsistent në këtë rast, si që isha unë me meditimin, ti fillon të shpërblehesh dhe dhuratat që unë merja duke mos bërë asgjë gjatë meditimit, me që ashtu e quajmë në meditimin për një periudhë të caktuar, ti mos bësh asgjë, thjesht të kultivosh qetësi në brendi, të mësohesh të heshtës, sepse në përmjet heshtjes ti do të ndëgjosh zërin e Perëndis. Unë arrita të mësoj se jam i veçantë dhe fillova ta pranoj veçantinë time, kënaqesha me veçantinë time, pa hezituar edhe në publik të them se unë e llogariz veten të veçantë, sepse në fëmijëri më kishin mësuar që të them çfarë i veçantë, të tjerët janë më të mirë, a nuk shikon ti rreth e përqak se çfarë njerëz di shka, ti i veçantë, çfarë? Dhe kjo ishte lidhur me një lloj sikleti dhe nuk të jepe që ti ta thuaje këtë, dhe në mënyrë të pavetdijshme, siç ndodh tek shumica e njerëzve, ti rrëshqet në rolin e viktimës dhe ti mendon me të vërtetë se të gjithë të tjerët janë më të mirë dhe ti ndoshta nuk je asgjë. Fal meditimit unë e kuptova, po ashtu se nuk jam i rastësishëm këtu. Fillova ta kuptoj rëndësinë time. Dhe me këta dy gjëra u konsolidova, u pozicionova shumë mirë në jetë, po këtë e kuptoj tani. Nga ana tjetër, unë vazhdoja të merresha me punët e mia, të punoja fillimisht si punëtor, me që shkova që nga viti 1986 jam në Zvicër, edhe i bëja punët e mia. Mirë po, kur ti lidhesh me burimin, kur ti lidhesh me brendin tënde, ajo nuk të lë rahat në sensin pozitiv. Vazhdimisht të ngacmon që ti të japësh më tepër nga vetja, sepse ti fillon të bashkëpunosh me universin, ti fillon të bashkëpunosh me gjithçka që është rreth e përqark teje. Dhe por mos u zgjatur, me që të kemi pastaj kohë të flasim për këtë, gjithçka që unë sinova deri tani e realizova në jetën time. Edhe në një fazë të caktuar filluan të më duken gjërat aq lehtë, sepse kuptova një mister shumë të bukur nga shkolla e jetës, se jeta është një supermarket. Dhe nëse ti din se çfarë të kërkosh në atë supermarket dhe mënyrën se si ta kërkosh, jeta do t'jap gjithçka. Dhe fal kësaj filloj të zhvillohet një energji tjetër e re në brendin time, që unë nuk e njëja më parë, ajo ishte energjia e kontributit. Edhe unë e fillova të ëndroj, që një dit të jem financiarisht i pamvarur, por jo të jem financiarisht i pamvarur që mos bëj asgjë dhe të ëndroj plazhet ku unë nuk do të lëvizi fare nga vendi dhe vetëm të kënaqem me bukuritë, me diellin, me luksin, por unë doja të kem liri financiare, që të kem edhe liri kohore, që unë atë që e mësova nga eksperienca e jetës të ajap edhe të tjerëve. Edhe kjo ndodhi, si që ndodhen edhe shumë gjëra, dhe unë një ditë vendosa që të gjitha bizneset e mia, dhe kjo ka ndodhur para 4-5 viteve, t'i shes ose t'i mbili, t'i përcjelli tek të tjerët, duke gëzuar një liri financiare, duke zgjedhur problemin e faturave, u drejtova ka njerëzimi, më konkretisht nga të drejtohem, nëse jo nga shqiptarët, nga njerëzit e mi, duke kompenzuar edhe atë mallin që unë u largova dikur, fillimisht la shprindët vetë, familjen, pastaj edhe tërë popullin, dhe vendosa që pjesa tjetër e jetës që më ka ngelur, unë
të ja dedikoj për hapjes dhe mësimit të meditimit, për cilës të meditimit të këtë tjerët, duke e ditur se çfarë benefitesh do të sjell për se cilin qoftë në nivelin fizik, mental, apo shëndetin shpirtëror. Dhe ki është misioni im për të cilin unë jam përcaktuar dhe do të bëj me plot dignitet për popullin tim në pjesën e jetës që më ka ngelur, duke kaluar pjesën më të madhe të kohës në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni dhe gjithë kundi ku ka shqiptar. Ky për mua është një mision i shenjtë edhe unë besim të përgëzoj për ftesën që të jem prezent tani këtu me juve. Shumë falënderit. Çeki, faleminderit shumë që na ke ardhur. Unë e di pse të kem thirr, po tash duhet vetë ty ti pse erdhe. Na të kem thirr, po pyetje edhe me këshir. Shka pa mund me përfitu shikusi prej kësaj, sepse sheki, shek, vishti se më nimojnë mu këto të dhënat për ty, sheki ka tri herë, keni qenë në atëfar instituta, që shëtu që vëtë ajo, Osho. Në qendrën ndërkombëtare për meditim dhe transformim Osho në Indi. Të përfër sheki është njohur edhe në botë. A jeti mësusi, jetemi të mësusi, e jetemi mësusi joti? Jo, nuk jam mësuesi Etemit, as Etemi është mësuesi im, por përvoja që lind nga bashkëpunimi i ynë, reciprok. Do të thonë ynë bashkëpunim. Eksakt. Okej, se lexova diku tha ky jo, unë nuk e kam mësuar Etem Ramadani të meditoj, por Etem, profesor Etem Ramadani ka medituar duke lejuar që unë ta udhëheqi një meditim të fuqishëm në Valbon para 2 viteve kur kemi qenë, edhe profesori në një moment të caktuar në prezencë të disa miqve tan, ai transcendon një gjendje meditative, okay. Edhe në atë moment profesori u çu në komp, besoj se ai edhe na ndëgjon tani dhe erdhi më përqafoi dhe tha për mua ti je mjeshtri i madh i meditimit në treva shqiptare. A ne dëshiga po pa konë që thash une. Okej, okej. Ti përdoni fjallin shpesh transcendental. Po. Oshtë jo zakonshme për te i gjithë shkafit. Po, exakt. Si ba thonë metafizika, për te i fizike, se dhe transcendentali janë të pasashme, se në terminologji matematike këto. Exakt, për te i mendjes, që të kalojmë, sepse meditim do të thotë që ne të shpëtojmë nga kontroli i vazhdueshëm i mendjes, sepse mendja mund të kuptoj vetëm atë pjesën racionale të gjërave eksakte. Po. Mi po, jetë ajo nuk është vetëm racionale, ajo është shumë më tepër iracionale se sa logjike. Ndodhin gjëra për të cilat logjika jo nuk ka sqarim edhe ngelim gojë hapur. Fat para se jeta është shumë e mirë. Shumë e mirë. E meditimi tash më bjen një kontradiktë e madhe. Meditimi është mes me menu kur gjo, faktikisht mes me jetu. Pse beki nevoj me ikë pini jetës, e cila ke shumë e mirë, tash me meditu me ikë piksajt mirës. Ku o që tu transcendentalizmi racional? Ja, shiko, meditimi nuk është kundër mendjes, për kundrazi. Kundër jetës, me ikë për jetës. Mësë me një kërgjohë, mësë me nuk kërgjohë. Askush nuk mund të ikë për jetës, sepse ne dhe jeta jemi një. Jemi një. Jemi një, pra. Kur ikim për jetës, do të ndryshëm këtë kontekst, nuk jemi ne që ikim për jetës, po ikë jeta për neve dhe ne lëmë atë që e kemi të përkoshme. Pse ikë jeta për neve, se e shesh farë bërloga jena, pse vendos me ikë? A kini studiu dhe këta? Du të bëqenë kjo në fushën e... Shiko, në fjallorin spiritual nuk ka ikje. Se nuk e ku të ikësh, ti je, ti gjithmonë je. Nuk ka ikje, sepse nuk ekziston ndarja. Ne mendojmë se jemi të ndarë, por ne në nivellet të ndryshme jemi të lidhur me njëri tjetëri. Dhe ne gjithmonë komunikojmë me zveti. Edhe pse nuk jemi të vedishëm, sepse pjesa jone vedishme o vetëm 5%. Dhe mundohet ajo pjesë me ato shqisat e veta të sjellë një konkluz, mirë po 95% janë besimet tona, janë programet tona, është subkoshienca jonë, dhe kjo është një fuqi maramendës, ndërdia. Ndërdia, subkoshienca, për asesh njëse nuk e dedikoj. Cila ke pyte që ta bona? Më pyte më pëse ka marë, pëse pranova të vikëtu, sepse unë e besoj në një, ne i themi mantra ose në një urdhëres universale, dhe ajo thot, një ligj universal, thot, gjithka ndodh për një arsijet mirë, edhe ftesa e jote këtu ka një arsijet të mirë, nuk mund të kjetë arsijet të keqë. Asgjë nuk ndodh në jetë për një arsijet të keqë. Kretë për mirë? Kretë për mirë ndodh. Edhe luftrat, ha? Shiko, onë është e më e thella, jo? Edhe ajo ndodh për një arsijet të mirë, që ne të kuptojmë që punët e rëndësishme, si që janë liria, lumëturia, pacha, dashuria, mos i lëmë në duart e mendjes, sepse mendja nuk i njeftë
këto koncepte, edhe i merë në përkëmbë. Mendja është që e bën luftën, jo zemra e njeriut. Njerëzit të cilët lejojnë që energjia e dashurisë të reflektohet në formën e duhur, ata nuk bën luftë. A duhet mi dëgju zemrën a mendjen? Zemrën. Po veç edhe trunin i mabrë vetë për çdo rast. Në gjithë të çetë. Ja bëhemi i van kanë rikët mram çetë. Po, po. Se zemrën ta kesh përdorin njerëzit. Që po, besim, ne jemi të gjithë posedues të trurit. Këtu nuk dallojmë. Të gjithë e kanë një tru, por ne dallojmë tek përdorimi i tij. Të gjithë janë posedues, por jo të gjithë përdorues të denj. Na shqiptar ndoqë që se përdorim hiç trurin. E kush po thonë na përdorim? Ja, e përdorim, por jo në sasinë e duhur, sepse kjo është e para, do me thonë, shfrytëzimi i potencialit që është në sistemin mendor, dhe, por nga ana tjetër, ka të bëj pashtu me atë se në çfarë forme ne e përdorim mendjen. Është çështje e fokusit, ne flasëm për përqendrimin e fokusit ose të vëmendjes në mangësi, në bollëk, në urrëtie, në mlef, në dashuri. Varet, kjo privilegji jo si qenje njerëzore, që të zgjedhim se ku të fokusohemi. Dhe jeta thot, aty ku do të fokusohesh, aty unë do të ashtoj energjinë dhe më tepër dhe aty do ta jap. Nëse ti vazhdimisht flet për të keqen, për mlefin, urrëtien, luftrat, tradhtin, thot, s'o problem, unë se po, do të ndihmoj, do t'i jap. Se ti po e lip. Po, ti po e lip dhe unë të t'jap. Është edhe liq i shkencave eksakte. Po. Energjia nuk zhduket, por ajo vetëm transformohet, edhe aty ku ne fokusohemi, aty e shtojmë energjinë më tepër. Do të thonë, e dimë edhe me ato llupat kështu si fëmijë kemi luajtur, dhe vendosnim këto tek dorat, ta dikshte dorë, nëse merr një letër, ajo çonte letrës flakën. Por kjo ka edhe një kontekst jashtëzakonisht pozitiv, kur ne synojmë diçka të arrim në jetë, dhe nëse përqendrohemi me tërë fokusin tonë atë që ne synojmë, atëherë nuk mund të na mbrojë askush nga suksesi. Sheki, tash kemi me hi hala me fol. Ti po veç po duam një pastru. Shikoj si mundi më qet. Tha që jeni pa varrën materialisht. Po. Keni pare. Po kam pare. I keni pas biznes. Okej. Okay. Po. Domethënë këta tash nuk e keni biznes. Jo, këtë nuk e kam biznes, këtë e kam pasion. Qashtu, sepse na e dim që këto sana janë më tepër biznes. Edhe pashë ato populli heziton me i besu a me i provu. Pika e parë, shumë e mirë, je i pavarën e ke pasion. E dyta, a nihesh i shfrytëzuar prej kolegëve tuaj? Unë nuk përdu asë mi sulmu kolegë tuaj, por ti a nihesh i shfrytëzuar sepse kemi parë në përplot kësi fjalime që mbani, je edhe ti pjesë të në, por nuk je ti që e ke organizu komplet. Pse nuk je profesori? Unë këta në evente jam vazhdimisht i ftuar si misafir special. Pse? Edhe misafiri sillet si misafir, me që ata njerëz që më ftojnë, ata besojnë në aftësitë e mia, besojnë në rezultatet e mia dhe besojnë krye këput në vlerën që unë shtoj. Okej. Sepse tema ime që unë trajtoj është meditimi. Okej. Më thon shkenca spirituale. Vetëm për meditim. Vetëm për meditimin, edhe unë tek të gjithë të ftuarit, domethënë tek të gjithë i vjen ashtu, unë kam qenë i ftuar, ata që më kanë ftuar, tek të gjithë nikoqirët, unë nuk kam kërkuar asnjëherë lek. Mua nuk më ka paguajtur askush as që kam kërkuar, sepse nuk e bojën këtë për lek. Më thonë, nuk kam qenë pra për para, nuk kam qenë aty që unë të fitoj të mira materiale. Unë duhet të shtoj vlerë dhe të kryoj një vetëdije të re. A ki këta që ki pasion dhe ki qef më ushtjeru, e me i thonë, apo kushtimisht për thamë, dëdhimet populli jo një përvojtur edhe e bon këtë punë për minimu poplit. Cila është? Të djetë. Të djetë, sepse nuk të funksiononi njëra pa tjetër. Sepse pasion të thotë energji. Po. Me thonë, energji autentike që vjen nga brenda dhe ti duhet të shfrytëzosh. Edhe e bukura është nëse ki pasion është i dedikuar drejt një drejtimi ku mund të përfitoj një kolektiv i tërë. Po. Sepse në këtë kontekst, në përmjet kësaj që unë bëj, nuk përfiton vetëm individi, po përfiton e tërë shoqëria, i tërë populli. Dhe në këtë jam totalisht i bindur dhe jam shumë i lumtur që kam këtë edhe liri financiare, por më tepër ka të bëj me lirinë e lëvizjes. Po. Liria e lëvizjes është një vlerë jashtëzakonshme. E kuptova, por e thash në kuptimin
që në Kosovë edhe në Shqipëri besoj mbizotron ajo ndjenja ose përshtypja që çdo kush që del e ka veç pare, prandaj besueshmëria është shumë e ulët. E kur e dim që dikush del që e ka për pasion, për mu personalisht është shumë e besueshëm çaj. Gjithmonë po flasim që na jemi sonte 100% sinqert, apo në bisedë. Patjetër. Bën be? Po, po e be. Sinqeriteti. Okay, bën e be. Sinqeriteti është bazamenti për të ndërtuar gjëra të shëndosha. A di pse shekë po them se po me të vërtetë më vizitojnë që në Kosovë dhe çdo gjë na duket e dyshim. Edhe me kërkuj mua mes me i besu për gjë. Nuk jam juve të ju sulmu, po përmes te jesi, më safja shumë i përshtatshëm për këtë temë, edhe shumë i gjon. Për kom qef edhe që ta me diskutu mashtrimin pse kemi, pse rënën, ose para se më shku të kjo, çfarë përfiton një dëgjuesi juaj si medituës ti. Nëse ju si medituës, ja bëni një meditim vetvetes, një shekit. Çka përfiton që ky sheki që po dëgjoj? Unë apo një sheki tjetër, do diku tjetër ose juve. Besimi, çka fitoj unë nëse ty dëgjoj një orë për meditim? Çfarë dallimi vren ti te unë, dyshime? Po, e para që do që do përfitosh është vetvetja jote. Më thon ti do bësh mik me veten tënde. Përfitimi bazik është ndryshimi i këndvështrimit, ndryshimi i fokusit. Ti nuk do kthehesh më gjërat që janë të vlefshme për jetë. Nuk di të kërkosh në botën e jashtme, por ti do mësosh të kërkosh në vete. Duke kultivuar pastaj paqen e brendshme, duke e rregulluar brendin tënde. Ne flasëm për makrokozmosin dhe mikrokozmosin. Oh. Vetë fjala kozmos do të thotë rend. Dhe ne nëpërmjet meditimit ne bëjmë rend në brendin tonë. Dhe ajo fillon duke qetësuar mendjen, duke qetësuar frymarrja, duke filluar të ndryshojnë në mënyrë të vazhdueshme proceset tona fiziologjike, biokimike, hormonale, ndodhin me mira ndryshime në brendin tonë të cilat ne nuk i kuptojmë. Mirë po, përfitimi tjetër që do jetë është do filloj edhe bioritmi juaj të fitoj në më tepër cilësi. Gjumi juaj do të jetë më i mirë. Ju do të mësoni që tek njerëzit të shikoni të mirën dhe jo të keqen. Ju do mësoni që të shikoni përtej asaj që perceptojmë vetëm shqisa tona dhe do fillosh të besosh pa ta imponuar dikush se nuk ka njeri të keq. Po ajo që mendojmë nëse është dikush i keq, do të thotë se ai e ka humbur connections, raportin, lidhshmërin me të mirën që ka në brendi, sepse është prodhimi i Perëndis dhe Perëndia nuk prodhon gjëra të këqija, është e përkryer. Tu duhet të kemi shumë kujdes. Universi prodhon vetëm gjëra përkryera. Nuk prodhon Zoti gjë të shëmtuar. Nuk toleron gjëra të tilla, nuk i hiq nga dora asgjë. Kush e prish? Kush e dëmton qatë qenjen, qatë krijesën e përsosur që ka kriju Zoti, a i përprishët, kush të prish? E prishim ne me mos njojën e ligjeve universale. Po këto ligjet universale, kur themi, nuk flasëm ne vetëm për ligjet universale që janë diku atje jashtë. Po. Ato janë në gjdo qëllis në brendin tonë. Gjë, po. Nga mos dituria, si thoni në shkencëtarët, shpeshe kam përmendur këtë, se dituria e gabuar, është shumë e rrezikshme se sa mos dituria. Edhe ne kemi në konceptet tona të menduarit, në mënyrën tonë të menduarit, edhe konceptet të gabuara se si i trajtojmë gjërat. Kështu që ajo për të rrumbullaksuar që më pijete pak më parë se çfarë ndodh me juve, do krijohet një harmoni, një koherencë, okay. Do më thënë një raport, një bashkëpunim në me zemrës dhe mendjes. Do mësohesh dal nga dal në përmjet meditimit, që mendja të ndëgjoj zemrën, të ndëgjoj, do me thonë, atë energjin shpirtërore. Kur themi në zemrë, në spiritualitet, nuk mendojmë për organin zemrë, që ka për detyrë, që... Jo, se kështë të thotë, që 10 vjetë zemra me trunin në të prishën, të unë s'folin heqë. Po për shkatë ka thirin në zërë qore, zërë qore, dhe qështu për thotë truni. Edhe ati ka, edhe në të... Qështë pja bo që ta, direkt? Okej, Barcelet, pali dhe ke e jemja. Qështë pja bo që ta? Zemra, truni mi dëgju zemrën. Pse? Pse du të mi dëgju truri zemrën? Po, pse? Sepse, kur themin e zemra, thash, ne nuk kuptojmë vetëm organin. Jo si organ, si muskull, jo. Pjesa jonë shpirtërore. Po, shpirt. Dhe kjo është e përhershme. Kjo është pjesa jonë e përhershme, e cila nuk lindën
dhe nuk vdes asnjëherë. Okay. Ashtu siç thamë në fillim të bisedës, energjia nuk zhduket, po vetëm transformohet. Edhe ne kur dikush ndron jetë ose vdes, ne themi ndroi jetë. Jeta është energji, do të thonë ka ndruar energji. Kush e ka vërtetuar që tash e ke që shpirti është i pavdekshëm? Ekzistojnë gjëra, fakte të ndryshme. Edhe unë e besoj që ta. Po, a ka dikush që ka vërtetu shumë që me dybin që shpirti është i pavdekshëm, nuk linë dhe nuk vdes. Është vetë Zoti. I bie. Po, shpirti jo, vetë Zoti. Shiko besim, po të përqëndrohemi më mirë në thellësinë e librave hinor, askundi nuk thua se shpirti vdes. Jo dhe? Nuk përmendet që vdes jo. trupi tran, po shpirti nuk vdes. Shpirti shkon pastaj disa thuan shpërbëhet në natyrë, do me thonë në energjinë kozmike, disa thuan se dëshkoj pastaj paguje për dëmet që i ka bëhë këtu, që të dënohet, ose dë fitoje parajsën nëse ka bëhë gjërat mira këtu, dhe konceptet të këtila që i ka kryuar mendja e njeriut. Por unë besoj se ne kemi aftësin që edhe ferin, edhe parajsën të bëjmë këtu në këtë jetë. Kjo është mundësia jonë, tani dhe këtu të veprojmë. Tani e kemi mundësinë që unë të të bëj mirë, të të shikoj në si dhe të të uroj të gjitha të mirat dhe të të përqafoj, të të dua, të të jap dashuri. Për atë pjesën tjetër, nuk e di, ndoshta tani nuk kanë ki konkretisht mendimi im, por unë e favorizoj këtë mendim, ndoshta do kishte qenë më mirë si kur njerëzit mos shpresonin se ka një jetë tjetër dikundi, do të jetonin këtë jetë që e kemi tani këtu në maksimumin e saj. Okay. Do të përqafonin më tepër jetën. A hec koha shpejt në meditim? Nuk ka, po nuk ka koha në meditim, ati na duke se ndalon, se ndodhë për shembul, uroj edhe di se të bësh njerë me mua meditim, dhe do të shikosh se ti do të duket se kemi qenë 5 minuta në meditim, mirë po ora... Ne, sa kemi nëjtë, da? Një orë. Nuk ekziston koha. Varsisht, natyrisht, ti mund të bësh meditim me dikent, tani pa bërë do një loj marketimi me që thash në fillim se e ndjej vetën dhe jam i bindur se jam maj miri në këtë lëmi, me mua ti do të humbasësh ndjenjën se ekziston trupi jotë, se ekziston koha, thjesht ti do shpërbëhesh në hapsirë, ti do të ndëgjosh vetëm simfoninë e trupit tënë, simfoninë e ekzistencës tënë, frimarja, të rahurat e zemrës, vetëm këtë tingullin. A din ti kush jenë që atë moment gjatë meditimit? Jo, nuk e din se jenë. Është një kënaqësi që, sepse mendja nuk mund të përshkruaje. Se këta gjërat që ne mundohemi t'i përshkruajmë, to kanë të bëjnë me mendjen. Ndërsa mendja dhe meditimi nuk takohen asnjëherë. Po ti vetëm knaqesh dhe shumë gjëra ne nuk mund t'i përshkruajmë në jetë. Po, a din që jetu medituu gjatë kohës meditimit? Jo, nuk e din. Nuk e din, ti e din vetëm duke e zbatuar teknikën sa të rrësqasësh. Ashtu siç nuk e din kur të merr gjumi. Nuk e din atë ka zonë gjumja, nuk ka zonë gjumë. Është qast ajo kur kalon nga gjendja normale në medituese? Po, është qast. E dalon. Qysh kthehesh? Kthehesh, është pashtu çështje e përvojës. Nëse e bën me një udhëheqës, ai të jap një komando që të kthehesh, ti kthehesh me vëmendjen tënde, sepse lidhesh me zërin e mjeshtrit, edhe kthehesh nëse je vetë, atëherë do të thotë se ti je duke medituar, mirë për nuk je në një thellësi të... Meditim thellë. Thellë, sepse në meditim thellë, atëherë vetë kur do ngopesh me atë energjinë meditative, që është e jashtëzakonisht shëruese, ti vetë vetë u kthehesh në gjendjen e vetëdijshme. E, a mund është mi përshkrua, a monen ma mas meditimit, shka ki përjetu gjatë meditimit? Jo, nuk mund t'i përshkruash ato vlerat e veçanta të meditimit, por ajo që do ndjesh me njëherë, do duket se ajo që sa po ke bërë, ka ndodhë para 2 muajve ose 3 muajve, do duket trupi i lentë, do duket si kur je një gip bosh, aqë letësi dhe ndjesh në brendi, ka momente ku të duket që trupi është imbushur me plot dritë, brendia mbushet me një guxim të papar, ke një guxim thua, çfarë budallaqi pas kam qenë që jam friksuar, nuk kam pasur guxim të bëj këtë veprim, apo të bëj atë veprim, ndihesh i karikuar për të vepruar për çfarë do lloj sfide që të ofrohet. A të do këtë pa fund me që ajo energji se kur flasim për meditim, kur flasim për kohën 0, 8-0, që s'ka kohë atë, atë jemi të folë për pafundësin. Exact. Për pafundësin. A i bjen kjo kështu? Shiko, besim, ne kur meditojmë,
ne kalojmë disa nivellet e energjisë, ne përbëhemi nga tre nivellet e energjisë. Nivelli pari energjisë, kjo energji që më nëvitet mua edhe ty tani që ne ditë flasëm, trim, kam, tas gjas dorën pi një got uj, plëvizi, në përdiqëmërin, ashtu si që në nëvitet lekët të... E thjesht. Ekuacion e thjesht. Pastaj, nivelli tjetër i energjisë që ne e kemi, është ajo forme energjisë për shembul. Ti ke pasur një ditë të stëngarkuar, ja, është zakonisht je lodhur, kret dhe shkon në shtëpi, thoh, mezi pres të bie në krevat. Edhe ti bie në krevat, edhe në atë moment ti duke të marë gjumit, e egzageroj pak, ti je totalisht i këputur. Po? Edhe vjen dikush thot, besim, shpia është ndes, kulmi shtëpis digjet, edhe ti qosh edhe merë kovën e ujë dhe nga erdi kjo energji. Kjo është niveli i ditë i energjisë. Okay. Dhe niveli i tretë i energjisë është niveli burimor. Dhe ne kur lidhemi me atë nivel të energjisë që arrihet nëpërmjet meditimit, ne ndjejmë vazhdimisht një freski në vete dhe ajo shfaqet, domethënë ndjehemi të karikuar me energji në mënyrë të vazhdueshme dhe shfaqet në atë dimension që ne nuk ndjejmë lodhje. Edhe unë e praktikoj me që tham betohemi që të flasëm sinqerisht. Gjithmonë, oksigjeni për shqiptarnihit. E di që një sinqert, po edhe ma drejt për drejt sonte, po, se na patëm një takim promu. Exact. Të mirë shumë, po sot të shërbojmë pak ma popullor, që donë, him folim për antimaterin, metafizike dhe këto, po ma mirë, ma praktike. Ma praktike do të bëjmë. Unë them nuk lodhem, dhe them me plot sinqeritet, nuk lodhem. Ndjej nevoj që të bëjnë një gjumë të mirë, dhe flenjë shumë mirë, flenjë thellë. I alejoj vetës që vazhdimisht të ndjej nga pak uri, mos stërngopeni asnjëherë, është e mirë, sepse duke ndjej uri, ne zgjasëm jetën tonë, neve na zgjatën telomeret, ta tek, më falë, ti the, mos futemi të shkenca. Më thonë që kanë të bëjnë me jetë gjashtin tonë. Popullorshë, se na duhet praktikë. Të më thonë, sepse neve stërngopja e vazhdueshme e mban energji në brindi, sepse meret organizmi me atë punën që e ke dhënë, ti jep ushqim të rëndë, mishra, vajra, gjëra të rënda, edhe energjia shkon në brendi dhe merret me përpunimin e ushqimit. Edhe kujt hin hajnat për trup. Po. Po dhe. Okej. Okay. Nuk lodhem, unë them njerëzve, unë nuk lodhem. Në nga momenti kur ti e prekat nivelin e tretë të energjisë, burimin në brendi, kaloj lodhja. Lodhja është vetëm një definicion me dorë edhe një u lodha, mandej ne fatkeqësisht e përsërisëm me miliona herë, themi në Kosovë ose Shqipërie, më tepër në Kosovë është e rasti, po të shkojmë në dimension kolektiv, disa miliona herë në ditë përsëritet në këtë vend, aje lodh, aje mërzit, aje lodh, aje mërzit. Kjo është një mantër e rrezikshme. Pse pi urreni fjalën aje lodh? Pse nuk ekziston lodhja, është çështje definicioni. Çfarë është e lodhja? Jo më lodh, kom hub energji, duna mi kompenzu, ose me gjumë, ose me ushqim, okay. Në qëtë kuptim, apo? Po, lodhja është e nevoj për të karikuar për sfidat e reja, për veprimet e reja. Po, lodhja si nocion të këshumica e njerëzve, e kam konstatuar në terapit që bëjmë njerëzit, simbolizon këputje, pa aftësi për të vazhduar për të bëjë gjërat. Po. Unë thëmë, jo, lodhja është e mundësi, me që jemi të klodhja. Është mundësi, edhe o një dhurat në të njëjtën kohë se ti ke bërë gjëra të bukura, tani e ke... Shpërblen zoti me energji të reja. Lodhje që ti të karikosh me energji të reja. Okej. Po. E keni majtë fjalime, do më thonë, krejt botëra, po? Po, në shumë vjene. Jo ve shqiptarve. Jo ve shqiptarve. A ka dalim mes dëgjuesit shqiptar dhe dëgjuesit zvicara, për shemb? Cilët janë matë përshtatshëm për ligjera, cilët janë matë nevojshëm dhe cilët besojnë më shumë në këto s'po thom teori, po teori të vërtetuara. Po. A shqiptarët as zvicranët? Po, perëndimorët, po me që bëjmë krahasim tani shqiptarët ose zvicranët, zvicranët kanë më tepër një uri në lidhje me shkencat spirituale. Okej. Duke llogaritur edhe faktin se në Zvicër ka shumë shkolla të meditimit. Okej. Gjë e cila nuk është e këtu. Shkolla të konsoliduara mirë, vinë po ashtu edhe vizituës nga lindja e largët që e kultivojnë cilësinë e meditimit, sepse gjithmonë ka të bëjë me cilësinë. Dorsa tek populli im është kurioziteti më tepër në vjen në shprehje, janë njerëzit kurioz. Mirë po, edhe janë vlerësues shumë të sinqertë. Edhe pse e besim, po shqiptarët.
Se? Kjo është përshtypja ime, tani mund të më kundështosh këtu, po unë nga përvoja e flas. Unë e kam përshtypjen se shqiptari e vërejnë, ka sens që të vërej se aflet ti nga burimi, aflet ti nga ajo pjesa autentike që është e jotja, apo flet duke interpretuar dituri të importuara të huazuara nga të tjerët dhe vetëm ti e... Edhe ai nuk ndëgjon atëherë, thot pa, po këtë kam lexuar unë. Do të thon, na kemi aftësimi të dallu njërin, a është tu mashtru, a është i vërtet? Kjo është sipas mendimit tuaj. Përvoja ime e patën fjalën tek ligjëratat. Po të shqiptari ka aftësi me të dallu, a je po flet? A ja fut kot, apo je autentik, je i sinqert? Do të thon e dallon shqiptari lehtë, a je mashtrues ajo, ma lehtë dallon. Po. Pse dallon? Nga përvoja vet? Se ti delën për endim, thuj shka të dushe e kretë beson, sa i nuk e lodhë krytë, a mes jeti të rajtë, sa i vetë rën. Adi, ishte kjo një trik meditus kështu, që mi vërtetu se kretë keshën. A i në të knashën dhe i qitu me mua betën, a pi unë, po, a? A dhe i në ma ki qëtësu bukur mirë? Po, qëtësia është gjithmonë e shëndetshme, qëtësia në fakt është baza e shëndetit. Arbeni botë nërvaz shpej. I nevojitet meditimi. Të premtoj me tre seanca meditimi, ti dhe dëshurosh në qëtësin të ndë, sepse qëtësia është ajo që ka qenë para të gjitha lojeve të zhurmave që ti i njef tani. Mas po e konë qëtësia, mas në enorë, këta zhugonat, zhurma, këto. Exakt, pastaj, bravo. Po më befason me këta njëri që ke, po duhet të mobilizohë pak më tepër. Jo, po më befason ti që është pranën ti më artë një njëri mësafir në të cilën ti dyshon që a i një është i afë me të pranu. Ta komplikova paka? Që shekë është 17 që i ka, që që shdo këtë sajri? Për ndryshë shekë është 66, apo? 66, po. Sa Ilberi? Ilberi si më konë gjyshyët. Ilberi shok i unë, sështë sonte se u shku me i fa qendrët meditimit, kjo e mali ishtë do mojtë. Shekë, a je okej dhe këto? Jam shumë okej. Na dojmë tash orkestrës, ndërkomi i thonë me përgatit, sidomos qikat, se qikat ma shumë vujin. Në i pytje, Saranda, të mundon në i sanë? Shumë, a? Ha! Isha tut me veditur. Pse? Pse ishe tut me veditur? A ishe tut dhe ti treko drejt. Jo, valla qenë mujtë me mështi me veditur, për ta problem dhe që tash ku të kryet kvizi, qovë një hesim shpik. Pse tut, Saranda për thot, tuta, Majlinda tut është me veditur? Jo, bashkë shabat shabat. E dalë? Një pytje, shuji se të vi me mikrofon. Dalimin mes meditimit, hipnozës dhe gjumit. Shumë mirë, dalimi, për thët e doni, mes meditimit, hipnozës dhe gjumit. Oke. Me pak fjallë, se kjera me tha bo, një mori pyetjesh. Po, vetë fjalla hipnozis, në greqishtën e vjetër do thët gjum, është një loj gjumi. Dalimi në mes meditimit dhe gjumit është, se në meditim je në gjum, por je i zgjuar. Pjesa jote e vedishme është e zgjuar, nuk flenë. Me që aktivizohet pjesa e subkonsciencës, dërdia, e cila nuk flenë asë njëherë, dhe ti në meditim lidhesh me fuqinë e ndërdijes. Dhe ti je, ti dukesh se je në gjumë, por në fakt një pjesë e jotja është e zgjuar, e cila merë energji nga subkonsciencëa jote. Që do të thotë pra, meditim është një gjumë i zgjuar. Edhe je në gjumë, edhe je i zgjuar. A she, a kuptove e donë? Po së ka i flenë? Së ka i flenë, spikimi. Okej. Se më konë ma ndryshe kështë reagua, që është to kalzonis? Oshtë i haptë. A shenë ondra në meditim? Jo. Do më thonë, gjumë puro, i postë. Po dhe, të bima në gjumë, lo më zi se më konë qutë. Së ondra... Meditimi është? Meditimi është e kënaqësi. Në fakt një mesazh i bukur vjen nga meditimi, se gjithçka që në jetë të ofron kënaqësi dhe nuk shkon në dëm të tjerëve, nuk dëmton askënd, është e mirëpritur, sepse është një energji e bukur që ndihmon rritjen dhe zhvillimin. Për shembull, Sheki, nëse thash duhet me hi unë në meditim, a mund me hi? Po, më një herë. Për sa? Po mrenda disa minutave. Sa janë disa? 1 deri në 100? Jo, ditë deri në 3 minuta. Fillim e në meditim, zdi ku jo ma? Fillim e në meditim. Dikushte duhet të plëcosh. Hajde. Duhet të plëcosh komoditetin, të jesh ullur komod, tani këshu nuk mund të... Shkja së mirë. A, i shta si shko në Arbeni, mu ullë shto me hi në meditim. Po. Pa e na me vazhdu. A mu, a ben, a tu të shë? Kështu të në onë baloj. Hajde e dojnë pytjen. A ko rastë kërë nuk ka sukses me dojnë për meditim?
A ka raste pa thotë doni se s'ka mikrofon, këtu të mi përsërit, po? Kur nuk ka sukses të më thonë hinë meditim me metën ta, si të anestezion. Jo, nuk ta. Asë njëherë nuk ka ndodhë. Ose zgjatë pa shumë se që bretë mishtë. Po, mund të zgjasë më tepër, sa më tepër që zgjatë, konsumon më tepër kënaqësi. Asë një njëri nuk ka dëm nga kënaqësia. Nuk kam takuar se dikush vuan nga kënaqësia. Kam takuar se vuan nga dhimbjet, nga gjithë. A mu i marbeni, a bon baki me hia? Po, po tjetër. Ullë, shtollë, ullë. Mindes që ashtu. Po e të përqafe se s'dijet ashtu i e mo. Allo, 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 të kom dash gjithë. Të kom dash gjithë. Ljohë shkom. Të kom dash gjithë për gutë që e në njësën më të abojetër në atraktive. Djemë t'i këshyri une, në nërën e kom shoqe, i e kom gjalli mirë. I e kom klarinetisti maj mirë, po mbi kejnat me të pranu, se të shë halup një rritë rogën, kështu që ma ban halala. Kështu që. A strejta, keni t'i shka për rësi? Klarinetin e këtu, avit. Klarinetin kujtë me Arbel. Muzeu. Klarinetin muzeu Arbel Aslanaj, meditacion. A dojmë i përvua? Si të doje. Jo, jo, nësë, ati unë, vla, unë e për ty, desh, fill. Kom qep me, a mujmë në me bisedu, desh sa, të vdojmë në gjumë. Po, në kam shakë, vla, mërë të shumë. Ani, ku pëmë që ditë, shiku së të nërua, pëse pinguci Arbenin, do njështë që, pi që sa vjetë kam shakë, që tri. Halati e të ufry. Me Arbenin dhe bëjmë një seancë, e ke dhurat nga unë, kur dhe jeshë, edhe më i relaksuar, dhe kesh më tepër komoditet edhe një... Po thu se kap që tasha? Po edhe tani e kap, ke medituar në do njerë? Jo. Jo, këm provu, s'ka pas sukses. Nuk ka pas sukses. A shek, a do me provu? A e sigur që nga bon? 100%, nuk ka shanca më s'ket sukses. A duhet qëtësi nga më majtë? Po, duhet qëtësi, duhet në rëthana tjera, është një tjetër energji tani këtu, por... Nuk është e sakt se nuk mund të meditosh. Nuk ka njëri që është mentalisht dhe fizikisht i shëndosh, normal, që themine, dhe mos mund të meditoj. Nuk ka, është dhurat nga Perëndia. E kemi si mekanizëm në në vete. Jo, vazhdojnë ju, visht t'ja marrë i mikrofon në Arbenit, t'akshu më s'pënafon në e sanë menditim, më s'peqet në i fjellë, t'ja marrë, se folë kjo. A kemi një mikrofon nga që pëqëtë? Me që ja gjuj që atë. Hajde Arbel, e, shie ba. A u din kuj pjale? Ty. Lësh, ka ka naft? Po. Jo, që shko mbush pa full naft, këse më lafti, bu më ka lënë gjusë e zërmore atë. Që më mbush e naft, mas të lepa? Vashdo ti. Vashdo mërë ti hesti, në gjumjet është, hes. Oke. Oke, unë e kumë provu këto, më thonë kumë lezu, nuk është se di e ose... Po. Se ta që ku mujtë me mëri... Ka më të në bajnë tokë, shko me këtë pjesën edhe pak në gjitë për karike, mundësisht pjesë e si për me trupit le tjetë tretë, okej, mbaje shpinën tretë, që të mund të lëvisë energjia më bukur, je shumë bukur kështu, lejoj shpatullat të bjenë të poshtë, relaksoju, jo trupin për shpatullat vetëm, okej, shumë bukur, dhe unë dhe njefi derin tre, dhe kërë them tre të imbilisit, tre, di, një tani mbilisit, okej, tani përqëndroje vëmendjen tanë të këfrimarja, thjesht përqëndroje të këzërim, merë tre herë thellë frimë në përmjet hundës, pas forcim, pa ndërhyrje, edhe një herë merë thellë frimë, duke frirë barkun, jo krarorin, edhe një herë merë thellë frimë në përmjet hundës, shumë bukur, tani thjesht pa u përgjigjur fare vëreje se ku e ndjen më të e për frimarjen të kunda, të këfyti, kërarori, apo barku. Thjesht perceptoje, pa gjikuar, pa vlerësuar. Tani është momenti ku në mendjen tënde ka rëmujtë të mendimeve. Nga më të ndryshmet. Kjo është në regu. Gjithmonë, kur ti kapesh pas një mendimi, ti thjesht ktheu të këfrimarja jote, në këtë rast, të këpjesa e barkut. Përqëndrohu tani të këpjesa e kërthizës. Perceptoje kërthizën se si ajo ngrihet, kur ti merë frimë,
dhe ullet kur e nxjerr frymë. Frymarrja jote është e qetë, e lehtë. Ti më dëgjon zërin tim dhe relaksohesh, thellë dhe më thellë. Dhe përsëri mund të kapesh pas ndonjë mendimi. Dhe kjo është në rregull. Përsëri përqendroju tek pjesa e kërthisës. Vëzhgoje kur ajo ngrihet, kur ti merr frymë, dhe ulet kur e nxjerr frymën. Dhe në këtë moment mendimi largohet. Me çdo frymëmarrje trupi jot relaksohet. Thellë dhe më thellë. Tani thjesht perceptoje vendin ku je ulur, perceptoje peshën e trupit, tani pjesën e shpinës ku e ke të mbështetur, tani pjesën e këmbëve, më saktë dyshemen ku e ke të vendosur këmbët, ndjeje peshën e këmbëve, dhe përsëri e ktheu tek frymarrja, më saktë tek vrimat e hundës, perceptoje ajrin që futet në brendi, temperaturën e ajrit, dhe pastaj ajrin se si ai del jashtë. Shumë bukur. Qëndro me vëmendjen tonë tek pjesa e hundës, thjesht ndjeje ajrin se si ai futet në brendi, dhe pastaj ngadal del nga brendia. Tani jemi nga fundi i meditimit, ndjeje edhe njëherë relaksimin që është përhapur tani për tërë trupin. Qetësinë e brendshme, aq sa ti mund të ndjesh. Dhe unë do të numëroj nga 3 deri 1 dhe kur të them 1, hapi syt. 3, 2, 1 dhe hapi syt. Një duar trokitje për Arbenin. Arben, si ndihesh? Mirë, super. Këtë trupin e kum pas si në ujë kur trenim. Atë mërë se të kaja para, mësë rajë. Po, është zotë është kanive. Kur gjë nuk është diçka i jashtë. Mëne, vetë që trupin e kum pas këtë kështu, gjithë kohës e kum digju, kum qenë po? Këtë di që ka folë, që më ka thonë. Okej. Okay. Në stopë, mas shumë të e kum pas në diafragë, në thëmë, se unë jam frimur. Okay. E di që ditë me marë frimur. Kënë gjej frimarin aty, po. Sepse vjen nga kjo branshë. Po. Edhe në frimarje, mas shumë të po, kur falëshit ju, atëre më shkejke përqendrimi të ju, mas apre të këthesha, më thonë, qëto dyja ti kum pas. Kështu edhe normalisht që këtë komplet trupin e kum pas, qen... si kur të rinë në re. Exact. Që? Frimarja është ura lidhëse me shpirtin tonë, me pjesën e brendshme. Në përmjet frimarjes, ne qëtësoj mendjen dhe lidhemi me burimin e brendshme. Dhe meditimi mësohet vetëm po të aboni këtë që bom me Arbenin, mbyllim sytë, përqëndrohemi tek frimarja, ndjekim frimarjen dhe duke ndjekur frimarjen, qëtësinë e saj, butësinë, lehtësinë dhe dikur rëshqasën në gjendje. Okej, okay, me staqajsh e ti, kur është që vetë, kur është zgju vetë? Po, ne dëshkonim edhe më thellë edhe dëzgjojë diku pas një ore. Që të kështë najta? Po. S'kish asë... As me se më thuj mas naj, mas emisionit, jam asë si shgjo për u dusha për thorë që shto. Po në bejë, për të shmi vetë. Edhe une e që më shumë sinceritetin, Arbe. Sinceritetin. Ja, ja. Kejtë e din që ta shtu që une e shtu, që ato që... Nga kë... është ti sinqert shumë? Në, të dukaj në momentet caktuar edhe pse ishtë një meditim shumë i shkurtur se nuk je ullur ati se je e këshu. Po, si në rra. A ishtë lezet për burë? Po, shumë lezet. Po një do pyti e shekit se këj për cilë që të sa në shumë. A kina i pyti e bablon? Jo, që ato vetë unë i ku marë me lezua dhe ku më dosh në arrit që tha besimi me menu mos me menu kur gjohes. Nuk ku më pas. A jo vjen me vrapu mos me vrapu. Po. Do më dhe me mendu që mos me mendu asë gjë, nuk funksionon kjo. Po, do më thonë vëmendje. Mendja dhe frimarja janë të lidhur ngushtë njëra me tjetër. Kur ne përqëndrohemi tek frimarja, ajo fillon të qetësohet. Në të njëjtën kohë qetësohet edhe mendja. Dhe kjo nuk është muhabet, kështu këto janë të dhëna shkencore nga neurologjia,
Dhe sa më tepër që ne qetësohemi, ne shkojmë nga valet beta, shkojmë në alfa dhe në teta. Kur jemi ne në valet teta, që llogaritën diku prej 4 deri 8 Hz, do të thonë ne jemi në qetësi totale. Dhe fillon të ndryshojë pastaj edhe fiziologjia jonë, biokimia jonë, sistemi hormonal, dhe ne në atë gjendje fillojmë të prodhojmë, janë shumë gjëra, unë një do përmendi. Në gjendje të qetësisë, bajni mend ju lutem. Në 8 Hz trupi jo në përmjet gjëndrës pineale fillon të prodhoj imunoglobulin, është shefi sistemit imunitar. Për atë thuhet se meditimi e forcon sistemin imun. Për arsye se në nivel hormonal fillon trupi të prodhoj më të apër imunoglobulin, që e forcon ushtrin mbrojtës e të trupit tonë. Pra, këtë që bone këtu, është 100 herë më e mirë se sa të marrësh gjëra nga jashtë. Kështu sepse ne farmacinë e bartim me vete, po ne nuk dim si ta shfrytëzojmë. Po e duhet mi marrë qira. Po dhe këtë elemente i kena në trupë. Po, sepse farmacia jo në brendshme dalon nga jo e jashmja. Ajo e jashmja vjen nga inteligenca artificiale, dërsa kjo është inteligencë universale, që ka kriju Zoti. Po, unë në shkrimet e mia, në librat e mi, disa ere kam përmend se ne në të njëjtën kohë jemi edhe pacienti edhe kirurgu. Më thonë, ne mund të smujmë veten, ne mund edhe të shërojmë veten. Ne jemi përgjegjës për shëndetin tonë, jo të tjerët. E përmismu unë e veten që ku jam. Mas ne përdu të me lipqare për doktor. Edhe, ka zërë dhe ti, unë arbeni bom nervos shpetë, së unë i dorim pa drejtësit, a kina mira, a kesh shekin. Eksplodojmë fill. Pa drejtësia që i buon... Kë fill, si i tranke, pa! Merëm me ato shumë, ma shumë gjatë ku, deri, so... Pa. Jo, sepse pa drejtësia nuk ka të boj fare me ty, ashtu si që nuk ka të boj urejtja me ti. Njerëzit revoltojnë shqetësojnë, thëtë më urejnë, ose njerëzit të tjerë janë të pa drejtë, janë të këtil, janë të atil. Nuk ka puna e jonë kjo. Puna e jonë është reagimi që ne bëjmë. Po. Reagimi, për atë, pse arin njerëzit të nëzemrojnë? Pse? Po, sepse ne e lejojmë. Njerëzit që arin të nëzemrojnë neve, ato thjesht janë lajmëtar, se ne kemi akoma pun të bojmë me vetën tonë. Nëse gjdo njeri arin të të zemroj, atër thë jeton jetën e viktimës, ka njerës që thotë, jo, nuk shkuja tje se kush e di qëfar dëmë thuon, jo, nuk lëvizik, në këtë vend ose në atë vend, sepse njerëzit flasën këshu, njerëzit flasën ashtu, më zemron ki, më zemron aj, tër jetën meren duke hikun nga dikushi që mos e zemroj. Jo, unë jam këtu, zemrimi nuk ka të bëj fare ma tjetërin, zemrimi ka të bëj me ty, se ty e përgjegjës për sistemin të në të brendshëm. Unë e di qëfar them, ato njerëzit që shkaktojnë zemrim të këneve, ata janë lajmëtar se ti duhet të regulosh diçka në shtëpin tënde. Unë e marrë një shembul shumë të bukur dhe me pëlqenë kë shembuli, po të vinte dikush të kështëpia i bje zilës dhe thotë besim, shiko se shpje stënda atjeja shtini dritare në basë, ose shkon kulmit flaka, ti di thosha ati falderit edhe hapi dit do ishte intervenimi jo dhe reguloje shpijen që mos digjet e tër shpija. Po. Ti lajmëtarit do t'i falenderoj. Falenderit që pëdin më mbo nervoz. Bravo. Kom behone une. E, behone. Që falenderoj njështet. Po se behonja është të këti, pëse cilë jonë të të nervozoj. Ka një mantër në spiritualitet që thot, të gjithë njërzit kanë të drejt, po për vetën e tira nuk vlen për ti, dhe nëse dikush thot se ti je asgjën, është në regu, a i me ndonë ashtu, e rëndësishme është e qëfar imajji ke kryuar ti për vetën tënde. Për atë, meditimi është mrekulli, sepse ti e forcon atë portretin tëndë. E të qenur komplet. E betonizon. E betonizon. Pa, pa në të forë. Exakt. Kjo është edhe atër, nëse thot dhe kushtu, në regu, edhe që mëj mendimin tëndë, dhe jeto me këtë mendim, sepse njerëzit që të zemrojnë ti, nuk mund t'ja dalën nëse nuk dhe ishin edhe vetë të zemruar në një nivel tjetër. A meditojnë? Mos kafsh në likurën në atyre. A meditojnë kafsht? Kafsht, po. Kur? Meditojnë në... A din, apo zoti i kam su? Jo, është të këtë gjitha gjalesat. Oke, bimet? Jo, për bimet... Së të karam e nëjtë me to. Kotë të futën me to. Hajde, Arbel. A buon një më varën për kësajna? Pikujtë. Për meditimin. Uroj që të bësh invarur për meditimin. Po njoni e mërë meditimin. Bësh invarur nga shëndeti, qëtsia. Këto varsi janë të bukura, nuk të bëjnë dëmë. Në qëfar dëmi do të bënë të meditimi? Fare.
Në momente kur ti je para vendimarjeve të mëdhaje, në momente kur ti shikon se janë gjërat duke të dalur prej dore, nuk e kontrollon jetën, se mendja mundohet gjithmonë të ti kontrolloj gjërat, kur të duket se e tërë bota është e kundër teje, kur të duket se të gjitha kanë këthyrë shpinën, ku do mbështetesh? Nëse nuk ke krijuar një mbështetje tek veqja jote. Atëherë meditimi thotë, përdorëm drejtin, përdorëm se. Mos u bë shumë i varë në shok, jemi ka përfunduar në shpejt meditim. O po, e kanë çu disa herë për spital. Arben. Të kishte medituar ai nuk të mendonte për shpejt. Tash mirë je. Për të marrë xhumi aty në klarinet. A pe vër fotelen e Elbert? Bravo. Si un punëtor. Bravo, ma çe bash ti po. Ai se punëtor jemi, e shpejt. Që e të është subonë e nërvaz? A për shemi të tibi shka të boli? Vetë me veti, po. Jam, ka qa, vetëm shojti, vetë me veti, o nërvaz. Dashuria, a është e mirë a keqe? Dashuria është energjia universale, edhe dashuria nuk vlerësohet si a është e mirë, a është e keqe, kjo është sistem mendor. Dashuria është gjithmonë e mirë. Dashuria është e shëruese, dhe është burimi jonë i vërtetë. Është burimi jonë esencial dhe lum ai që lidhet me këtë burim. Dhe pikërisht meditimi ndikon shumë që ta qetësoj mendjen, mos përzihet në punët e dashurisë dhe ne të lidhemi më lehtë me dashurinë, sepse është shëruese, është zhvilluese, është suportuese në jetë dhe nuk ka asgjë të keqe tek dashuria. E keqe është kur mendja i fut hundët në dashuri, atëherë Çfarë fjalime mbani, cila është bërthama, esenca e bisedës që mbani një fjalim ju në një ato që i bëni? Shka thua të konkretisht, të prekshme? Ja, të prekshme. Thjeshtë të transmitoj një mesaj se ne fatkesisht nuk jemi të vetëdijshëm sa duhet se çfarë tempull i gjallë i Perëndis jemi. Se ne jemi një botë tërë në Perëndi. Dhe kemi atë shumë potencial, sa që mendja njeriut nuk mund të konceptoj. Dhe une njerëzve ju them, dhe kjo bazike në fjalimet e mija, që ne të kuptojmë se ne nuk jemi vetëm mendja, po të menduarit ndodhë në neve, dhe mendja jo në është e limituar, nuk ka sqarim për të gjitha gjërat, ka vetëm për ato racionale. Që të kuptojmë se ne nuk jemi vetëm mendja, por jemi diçka shumë më e madhe se mendja. Po ashtu të kuptojmë se ne nuk jemi vetëm trupi, ne banojmë në një trup. Ne jemi ajo që i thot vetes kur dalëm para pasqyrës trupi im. Ajo që thot trupi im, ne jemi ajo. Pra vetëdia e pastërt. Ashtu e quajmë në spiritualitet, për ndryshe shpirti themi. Ajo që është e përhershme. Ne jemi vetëdia e pastërt që ka aftësi të vëzhgoj trupin, të vëzhgoj mendjen dhe të kryoj një harmoni në mes këti trekënçi të vazhdueshëm, pa të cili nuk mund të egzistoj qenja njërzore, dhe ajo është mendje, trup, shpirt. Nëse këta janë në harmoni, në konsolidim, në raport të mirë, në pashpunim të mirë me njëra tjetërën, atër ne mund të flasëm për një qenje njërzore të shëndosh. Kur është njëriu i sinqert me vetën, apo? Po. A është gjendje të quajmë e natyres medituse? Po, është e gjendje sepse ti në përmjet sinceritetit do të thot se ndalon që ti flasësh vetës të pavërteta. Po, bravo. Ti e sinqert me vetën. Po, bravo. Më thënë nuk i flet vetës të pavërteta, sepse, shikoj besim, gjyshja ime thoshte, kur isha i vogël, mos fol keq se Zoti jon, ku do unë i thoj, po ne him në podrum këshu, edhe atit në dëgjon. Po. Gjyshja kishte pasur të drejtë. Sepse neve, ne kur flasëm, çdo që lizë jo në ndëgjonë. Kështu që ke kujdes mos folë të pavërteta, jo se e mashtrove dikente dhe ja dole. Që liza tuja. Ti e ke mashtruar vetën, sepse ti programohesh në një nivel tjetër, edhe pastaj çmimin që të paguash duke e shtrembëruar të vërtetën, respektivisht duke i egzageruar të pavërtetat, është shumë i shtrenjtë, nuk ke llogari. Do të thonë shërgullohet edhe organizmi yt, mos sot, mos një kohë. Po sepse e programon ti, për atë unë them mos për të çliruar nga. Mos çoj informata të këqija në trup. Bravo, bravo. Meditimi është arti i çlirimit nga e kaluara, përndryshe e quaj unë. Okej. Arti i çlirimit nga e kaluara, di çfarë do thotë në gjuhën më të thjeshtë sepse tham do flasim katundarçe. Do thotë aftësia për të çliruar nga vuajtja.
Vuajtjet nuk vin nga e ardhmja, sepse nuk ka ndodhur. Vuajtjet vin nga memoria ne që kemi për të kaluarën tonë. Edhe atë memorie e aktualizojmë vazhdimisht, trupi jonë funksionon gjithmonë në tani dhe këtu, dhe ne kur i tregojmë trupit tonë diçka që ka ndodhur para 20 viteve. Ai kujton çfarë që tash? Po, ai kujton se ndodh tani, edhe shkenca ka marrë eksperimente të bëj me njeriu, çfarë ndodh me njeriu kur ki flet për një ngjarje që i ka ndodhur para 20 viteve, edhe shikon se trupi mobilizohet një lloj si trupi i një njeriu tjetër që po, është duke e përjetuar në të njëjtën kohë trishtimin, dhimbjen, edhe të njëjtat qendra në tru mobilizohen kur ne flasim për një trishtim nga e kaluara. A ki pa që është bëhë është nervoz? Kur ti kujton qëto? Po, pra, po. A sepse, bëhë është atë ti nervoz? Unë... Kur i kujton qëto të kalunet? Po, jam bërë nervos, po jam... Më thonë, mos bohësh, ha? Po, jam jashtëzakonisht i lumtur që kam shpëtuar nga kjo lloj energjie. Edhe unë në terapi ju them njerëzve ata që për të cilët unë marrë vendim që të trajtoj, se jo se cili është në gjendje që të pranojë ndim. Po. Ne njeriut mund t'i marrë me zorë diçka, për nuk mund t'i japëm me zorë, edhe ndonjëherë edhe ndimën që ti dëshiron të japësh, krijohet një lloj skepticizmi, nuk duan njerëzit ka të tillë, të beton, që ta pranojnë ndimën, që ti ndihmojnë vetes, dhe ti nuk mund të bësh asgjë. Por unë nga ata që janë të ndëgjueshëm them diçfarë, nga sot e tutje, në seancat e mia, nuk do flasësh më për të kaluarën, nuk do flasësh për gjërat e këqija që të kanë ndodhur, nuk do përdorësh fjalën lodhje më, nuk do përdorësh fjalën tradhti, problem. Mërzi. Mërzi, gjëra të tilla, jo, po problem, po si të thon, thoj situatë interesante që kërkon po, inteligjencën time. Hajde se e bojmë. Po. Po bra. Faleminderit. Kështu që ne kemi mundësinë e zgjedhjes. Kjo është privilegji jon. Kujdes çfarë fjalorni përdorni, sepse në çdo moment, në çdo sekond, ne e programojmë subkëshiencën tonë. Madje edhe kur nuk ju shikon askush, unë e bëj një test kur më pyesën a mund të mbosh një psikoanalize, kush jam, si jam, çfarë ekzistojnë disa kritere, disa gjëra, protokolli, them, para se të fillojmë ato kriteret, protokollet, merr 24 orë kohë dhe analizo çfarë bën ti kur nuk të shikon askush. Ajo është e vërteta jote. Po, çaje në shpinë, në pijama. Edhe shumë gjëra të tjera. Po dhe, për që ata, na gjithmon i përqeshim. I ngacmojmë këto njerëzit që kanë qefë mu dok interesantën rrugë i veshën e me buzë e me sene. Ko që ka në shpe, për dhe që ka bërë. Se kena qefë mu duk, së kena qefë me ndje. Po, kena qefë mu duk, njeri u, pse e ka këtë mburoj? Po, e kasë, vetë fjala, shumë bukur e thebe, si mburoj, po. Ai mbrojt nga diqka. Po, sepse sështë mrena i sinqertë. Edhe nuk është i sinqert në fusha të ndryshme, por nuk ka kultivuar vlera për të cilët ai mund të mburret. Kur ne bëjmë për shembull, tani nuk dua të ekzagjeroj gjërat, kemi bërë diçka, themi kemi bërë lek, kemi bërë pasuri, por në mënyrën se si kemi ardhur deri tek paratë, nuk kemi dëshirë që ta disë secili. Dhe kur na pyet dikush, okay, po si u bëre i pasur? Se jo, më të punu. Unë e them një fjali, besim, nëse nuk je krenar me mënirën se si i fiton lekët, ma mirë mos i fitosh. Po pra, kështu që... Kush dhe që vetë, urdan, shko këshëri. Po pra, sepse nuk të cilë lumëturi. Nuk të cilë lumëturi. Gjdo lumëturi është sukses, por jo gjdo sukses të bënd të lumëtur. Jo. Të kemi kujdes. Po. Edhe ata që kryon një mburoj, ata mbrojnë diçka. Janë të fshet diçka. Janë të fshet diçka, sepse për ndryshe nuk do ta kishin bërë. Ndërsa në përmjet meditimit ne demaskohemi. Ne demaskojmë vetën. Më thonë, ne kryojmë vlera nga brendia dhe ne nuk kemi nevojë për të mbrojtur nga asgjë nga jashtë, sepse jemi të qartë me vetën. Kur është raporti i prishur me vetën tonë, ne kemi dëshirë që ta mbrojmë me të gjitha mekanizma që të tjerët mos e kuptojnë se ne jemi armik me vetën tonë. Edhe pastaj the... Dalin të lashët pastaj. Dalin të lashët. Që regulohet krejt ADN-i. Tu rajt. A ka kush pytje? Shekja, je okej? Jam shumë okej. Jam të... A tu shku biseta? Mirape, a atencionum pak? Jo, jo, fare. Kose ka kush pytje? Kalzona qëna? Unë i kom do që tu që mi kanë pru sa ki përfitime nga kjo po pyt dikush?
fare, nuk kam përfitime, tham në, po, në fillim, fillim, është këmbo, pasion, dhe unë jetoj atë jetë që këm dashur të jetoj, dhe kjo është ajo që bëjt, të kontriboj, të shtoj vlera. Një pytje ku ka interesant, pse duhet me të besu njerëzit ty, shka ke bo ti për Kosovën në mënyrë vullnetare? A ke bo në Ajsan për Kosovën vullnetarisht? Po, edhe këte mund të theme krenari, gjatë vitit 1999, tre ditë, pasi që u fut NATO këtu në Kosovë, unë kam ardhur me një organizatë humanitare, një zemër për refugjatët e Kosovës, që e organizata, dhe kam menaxhuar 5 muaj radhazi në rrethinën e Pejës. Kemi furnizuar 3 fshatra, 5 muaj, me bukë, me artikuj ushqimor, me artikuj higjienik. Këtë ndihma prej Zvicrës? Parat i solëm ne prej Zvicrës, që umlodhe në Zvicrën nga Zvicranët, dhe këtu ne blenim të njerëzit lokal, të bukpjeksi lokal, dhe shpërndanim të fqinju i ti. Ndihma e drejt për drejt, pa futur kosto administrative. Që ka pasem në organizatë në gjuhën? Gjermane? Ein Herz für Kosovo Flüchtlinge aus Macedonien. Më thonë për refugjatët e Kosovës nga Macedonia, ata që u këthien, ne i ndoqëm këtu, dhe më thonë erdhen pas tyre, dhe vazhdoam që të ndimojmë deri sa i hargjuam ata lek, ata para që i kishim. Por ka qenë një eksperiencë jashtë zakonshme, dhe në kuadër të kësajme që më pijete, një nga emocionet më të fuqishme që kam përjetuar është kur a ditë kur unë u përshëndeta, kur duhet të kthehesha në Zvicër pas 5 muajve, tre krijetarët e shtabeve të emergjencës, sepse se cili fshat kishë shtabin e emergjencës, kishin mledhur nga 1 euro në gjdo familje, nuk e disa euro ishin bërë, edhe ma kishin blej një unas. Qështë? Edhe u bo një spektakl, një manifestimi këndshëm, shumë modest, po shumë emocional, dhe mua më dhurua një unas nga 3 fshatra. Mënyra të pranosh një dhurat të tillë, do të thonë, ishte pa imaginuashme për mua. Me që e përmendë do... Ok, bravo për... Po, bravo, bravo. Një njëri... E kam unazën, gjithmonë të da kem. E pas ka unazën, kush ja ka ble shekit për ju faledore. Një njëri që nuk është human, në a thama dhe për para, për shabull, dëshirë e me është krejt, grumëll dhe fitu. Qoft pare, qoft karjerë, qoft gjithë shka. Apo? Po. Është lezet? Krejt. Qka me mëndu njëri ku të shkën me flejt? Që u shtriva, ore, u mlova, që ka me mendu që tëre? Që ka me mendu, që farë të mendoj? Letë mendoj që... A mi kujtu gjatë ditës sa vetëm kanë rajt, edhe sa i kumë rajt, apo që ka? Dhoma e gjumit nuk o për të menduar, në fakt, ati duhet të mendojnë vetëm për gjumin, po për gjumin nuk mendojt, nuk ekziston formullë se si të mendojt për gjumin, ne duhet të lejojmë që trupi të relaksohet vetë. Trupi ka mekanizmat e vetë, se si i ullë valet e trurit, se si e relakson brendin tonë, edhe dikur neve në zënë gjumi. Ajo që duhet të bëjmë gjithmonë para gjumi, është të bëjmë frimëmarje të thella, por të ngadalshme, për të gjitha ta që kanë problem me pa gjumësin, të përqëndrohen tek frimënzjerja, jo tek frimarja, sepse frimarja të ndodhë vetë vetiut, i pa tjetër të marësh frim, pa tjetër të marësh oksigen, edhe pastaj dikur duhet të nëzjerësh, natërisht, nëzjerësh dioksid karbonin, dhe të përqëndrohesh vetëm të këfrim nëzjerja nga filimi deri në fund, nëzjerë frimën samën nga dalë, dhe duke përqëndruar vëmendjen ati. Zakonisht si pas praktikës, pas 7 deri 10 frimën nëzjerjeve të nga dalëshme, duke përqëndruar vëmendjen të këfrimëzjerja, ti të ka zënë gjumi, të zë gjumi. 10 frimëzjerje? 10 frimëzjerje të nga dalshme, mund të ndodhe dhe me 5. Ti bjen 2-3 minuta krejt. Eksakt. Une jëm të flejt, une gjithë flejt një natë ma vonë. Kumë pas me flejt prom, më ka marë gjumi sonë të për prom. Pa. Prom për parnat proma. Po papalje. Me jë mërmer 5 për marë 10 minutë boj. Jo, ma shekim në aty pa i shkatru i herë. Ja, 6-7 kësi shtete armike. Pa hi bërsh 2-3 milion euro. Pa i lo borgjët, pa u prëllohë ato. U ka gjumë, 5-6 atë për mëzgatë një betej, Waterloo, ka zgatë. A për e kush që flenë për një minutë që doa? Për një minutë, a? Po.
E po mirë. 1 2 për të fletur më shpejt. 3 A pe dikon në xhubi shpejt. Për të fletur më shpejt duhet të shkosh vetë në krevat. Mos e marrësh bankën me vete, mos e marrësh ja, pa hik vetën në vonë gjumis i une. Ja, shek, vishë e qeni tërë, muzika në të këmu non stop, ka muzik, pa, hade. Giri, i zetë të rëdhët femë në herë, hade. Shok, shok që vinë me mbunë në vëndë, ata si që duar për mu, për femë na. Hini edhe ju, hade. Ti që do borë gjese në ju, me nëzi që pe hi, unë e kështu në zë vetë. Do me thonë, nuk qenë ka krevat, qenë ka ringë. Shka s'ka aty? Je i ftu ninat. Qesim ka i gotë, fafarona, mohabet, klap, sheki, ku je, që tash, unë thonë bëla, që në kufime zvitë, sështu, një onim i ka posë do borëgje. Ti ku je, kënë gjumë, dekëm. A që në ndrashe? Po. Po, shikoj, madje tek medituar se çfaqet një fenomen shumë interesant, ata quen andra lucide. Ti shikon andër dhe e din se je në andër. Unë e shka qasi. Po. Tri kata e kom dividit, i bi kur dushmi, po e kom që zë. Po, prej ma e daloj. Bravo. Jo që pon, po e daloj. Sa zgjatë andra? Shkenca ka disa interpretime tani... flitet nga sekondat e deri në disa minuta. A mësë është ondra jeta e vërtet? Jo. Pse jo? Jeta e vërtet është kjo që ne jetojmë në tani dhe këtu. Është një nivel tjetër i vetëdijes. Ekziston si nivel i vetëdijes, por jo si jetë tjetër. A mësë bova ki ondra nga mi pa me shpirt, jo me mendje dhe me sy. Me shpirt mësë shojmë ondrën. Se shkon... e vjen kur do që jenë rëzik të qoshën sekund së unë menoj që gjatë ondrës shpirtive që u dalë dika për një paqat në gjarëja që pëndodhë. A është të mundës me kjo teori? Shiko, ta e vjen shpejt, tak, tak, e mendja vënohë, se ka valë elektromagnetike, 300.000 km në sekund, shpirtive maj shpejt, pa funësisht, për thamë. Shiko, besim, egzistojnë edhe teori se nuk do në totë se... shpirti është në trup dhe del nga trupi, ndoshta trupi del nga shpirti, shpirti është gjithkundi. Po, trupi o karoseri e shpirtit, për që ato ik shpirtit, po është që s'ka gjohë në trup, hec. Po, dhe? Shpirti që egzistojnë në disa teori, por unë merë me këtë pjesën bazike, meditimin, meditimin. Vishë që titëm kështu. Exakt, me të cilën jenë marë revolucionarët më të mëdhej, njerëzit që kanë ndryshuar botën, profetët, të dërguarit, si që themi, dhe kështu më radhe. Në qendrën Osho, në qendrën Osho, aty ki pranu ligjerata, po, edhe ki më bëhaj. Po, edhe kam do, vitin e tretë kur kam qenë edhe kam ligjeruar. Po, qërha, ligjer, ajo që tu shekja? Po. Cili mëri e barbur? Ati në mes, i kam pas flokët e gjatë. A mesi e që ta dy ti? Po, ati në mes, ndërsa ajnë me atë mjekrën e barë, tha është vlau i Oshës, të cilin e kam... Osho, originali ta? Po, vlau i Oshës, Amiti është. A jeton në ashram, në qender, dhe udheqen meditimet të ndrysh me ligjerata, dhe fatmërsisht e kam mik të afert. Kur jam në ashram, kaloj gogja ko me Amitin. Ato të tjerët janë të gjithë mësues të meditimit. Kam një komunitet të bukur të njerës, por jo vetëm nga India. Shka kem su që të që ditëshme në isan për shama? Atë kujtohet dhe një fragment, një një? Po, më kujtohet kë... Janë disa gjëra, për njëra është gjatë një meditimi që ne e quajmë Osho Dynamic Meditation, kur unë në fazën, përbohet nga 5 faza, dhe unë në fazën e tretë dola nga trupi. Më thënë, në fund të fazës e tretë dola nga trupi. Dhe kjo ju shfaqet medituazve. E dalova, a? Po, e dalova, sepse ti e shikon trupi jo të kërcen, dhe ti e diku tjetër, ti e në hapsirë. Pa pasur mundësi ta përshkruash distancën, qëfar do në thotë, sepse nuk ka distancë në meditim, por ti në një nivel meditativ, ne e quajmë vetëdije meditative, ti e shikon shekin duke kërcir. E ti e shishe me sy. Ty duket që pishe me sy, apo? Exakt. A shishe vetën? Po, ti... Këtë vetën tjetër? Ti e atër, ne e quajmë dëshmitari në heshtje. Ti e si dëshmitar. Atër kalon ti nga vëzhguesi në nivelin e dëshmitarit.
Po je dëshmitar në heshtje, ti nuk mund të flasësh, nuk mund të intervenosh, nuk ke emocione, nuk ke ndjenja. Fare, je i shkëputur nga të gjitha këta kategori. Dimensionet e tokës. Dimensionet e tokës. Bravo. Gjersia, gjatsia, emocionet, ngjessia, interpretimi, analiza, më thonë, ti vetëm e shikon dhe nuk ndjen asgjë. A mund të shpenajt pafundësisht në meditim? Pafundësisht, jo, ti mund tërë jetën ta bësh meditim. Çka thot teoria, nëse të rrin pafundësisht në meditim, a plaket trupi? Po, a i zhdash po plak? Trupi, ne nuk e quajmë plakje, ne e quajmë transformim. Okej, a do të transformohet trupi nëse ti vendos me najtë pafundësisht në meditim? Po, do të... Pasi që pe ikë për nga materialja, për në spirituale. Shiko, një nga faktoret kryesor që e plak trupin, po ta quajmë ashtu, është e forca e gravitacionit. Po. Për atë rrudhat nuk shkojnë... Penel, po të poshtë. Po shkojnë të poshtë, sepse në tërhek gravitacioni dhe ndikon në energjinë e qelizës dhe qeliza fillon të plaket duke i u destabilizuar membrana qelizore, bërthama dhe kështu me radhë. Më thonë, ne nuk mund të mbrohemi nga jo, por ne mund të transformojmë tërë jetën tonë në meditim, do të plotësojmë dy kushte. Hajde. Totalitetin dhe kënaqësia. Kur bëjmë diçka, ta bëjmë me përkushtimin total, pa rezervë, do të thonë, që nënkupton... Full range. Eksakt. Po. Ta bëjmë me dashuri, do të thonë, të involvohemi në to plotësisht, edhe të ndjejmë kënaqësi. Kone që ashtu marburi bëjë sadat kërë su plasha. Për atë ke sukses. Kështë, sa e sukses, ju me keni sukses. U në përshpras, da bërë e gërë shkërë shpi vetëm, si po dohë për du të mi prit, që ata kretë me minë dhonë gjubit. E mu, kush për më zërë mu. Për ma bëjmë bravo, që fa e gërë, për bërë, ku për shkërë shpi lëm. Për dhonë një mbojë që shtot, si për këtë vlavi oshës, për knjashna, me vetë vetëm. Po, neve nuk në kam suar në fëmiri, shumë qka ka të bojmë me moshën tonë në fëmiri, nga moshën një vjeqare dheri në atë 7 vjeqare, sepse atërë ne nuk kemi vedije, jemi totalisht subkoshiencë. Po, nuk logaritet njëri. Exakt, do të pasur kujdes qëfar ju themi fëmive dheri në atë moshë, sepse gjithë shka që ne ju themi, ata e perceptojnë nga nivelli subkoshiencës dhe ju duke dhe vërtet. Po. Kështu që pastaj fillon të krijohet vedia. Kështu që aty duhet të jemi shumë koncis, duhet të jemi shumë të vëmendshëm. Çfarë pyetje kishe pas shef Medvoshek që është interesant për publikun? Çka është shumë interesante? Çka duhet bë? Si të jetojmë? Si të jetojmë? A mundesh me pak fjalë? Po. Çish me jetu? A më najt me njerëz, a më s'mënaj? Libri imi tret, për shembull, është arti të jetuarit në maksimum. Pikërish këtu ndikon në meditimi që ti ta përqafosh jetën me tërë fuqinë tënde, të shikosh në thelësi të jetës dhe jo të ngelesh në periferi të saj. Nga momenti kur ti e kupton se në jetë përfitimet më të mëdhaja do t'i marrësh duke dhënë dhe jo duke marrë, atër fillon të ndryshoj tërë koncepti jetës. Sepse nga ki moment do kuptojsh edhe një gjë, dhënësi nuk ngelen as njëheri pa shpërblirë, jeta nuk mashtron as kënd, për atë nuk jam fare mik me ata që thuan jeta është e mashtrim, fare, jeta është shpërblirësi më dinjitos, më i sinqert, dhe për të marur maksimumin nga jeta, ti duhet të japësh maksimumin. Nuk bën pazare të tila, univerzi, jeta, sepse nuk ka ndarje, e përmenda pak më parë, gjithë shka që farë dhe japësh ti nga vetja me plot sinceritet, me plot besnikri, para se gjithash, me dashuri dhe mirënjohjes, në mënirë të shumëfish dhe të kthehet prapë. Kështu funksionon dhe ligji i tërheqës. Vetëm ajo që e jepë, që ajo është e jotja, jo këto që e ki nëllë për veti. Bravo, exakt. Këto që e ki dhonë, që ajo është e jotja. Këto që e ki nëllë për veti është e qëtërkuj. Exakt. Një farë teorie. Shumë e bukur. Ose gjdo shpërndarje, gjdo që japim. Pashë, së do më thonë, lëmosh me japë, po me japë shansë për punësim, me japë edukat, me japë këshilla, gjdo dhënje është pjestim. E gjdo pjestim është shumëzim. Exact. A bon edhe kjo? Po, bon, ndjenja e kontributit është ndjenja më e bukur. Ndjenja është shumëzim, ti nuk jetu e nda, po jetu e shumëzu. Tu e shumëzu, tu e shumë fishu. Po. Ajo që të më pëlqente të më pjesë është pse unë duke pasur një luks të jetës,
duke qenë jashtëzakonisht i kënaqur me jetën, jam tani duke bërë këtë pa bërë biznes, pa përfituar asgjë. Po, ta kumbull këtë pyetje në një formë, po çepi përsërisë. Është dashuria, dashuria që kam për popullin tim, edhe është një lloj borxhi që unë ndjej nga mosprezenca ime dekada të tëra këtu, okay. Që janë 36 vite në Zvicër dhe tani më janë plotësuar të gjitha kushtet që unë të jap më të mirën e mundshme për një popull që ka përjetuar vuajtje të ndryshme, dhimbje të ndryshme, dhe tani jeton në kohën e digitalizimit, në kohën e internetit dhe në kohën ku gjithçka është e mundshme, unë të kontriboj që njeriu mos e humbas veten në sensin e paqes së brendshme, lirisë, lumturisë, shëndetit dhe të gjitha këtyra gjërave që janë vlera që asnjëherë nuk mund t'i blesh me para. Unë pet besoj që e ki bashkë qështu, po pse duhet me të besu që e ki bashkë pasion, se na jetojmë në një ambient kur se cili njëri rranë dhe mashtronë. Së për thëmë gënjeshtë, së shumë edukative, rranës. Sepse dëshmia... Se durave të besu ty si shqiptar. Okay. Sepse certifikata ime për të besuar është vetë jeta. Vetë biografia e jetës. Okay. Dhe vetë punët që i kam bërë, ku gjithçka ka funksionuar dhe gjithçka ka qenë në nivelin e duhur. Gjithçka që... Restoranin matë mirë në Zvicër e ka pas, e kalonë. Po, jo vetëm në Zvicër, po është në librin e Genisit, edhe atë restoran e kam pas 6 vite, është restoran që për 360 grad rotulloj rreth boshtit të vetë, lasim bidetare 3500 metre. Ishte e pa imaginueshme që një shqiptar tjetë shef 6 vite në atë restoran dhe... Por edhe ajo ishte një dëshmi se kur unë për shembul ju tregoja miqve dhe shokve se unë e shikoj veten atje, ato thonin te tani, ti po ti meresh me meditim dhe ti dalën do ondra kot. Ani, loq. Po e bukura ishte se kur më thonin mu ondra kot, unë inspirohesh edhe më tepër. Po, pra. Sepse i besoja më tepër vetës, se sa asaj. Dhe këtu ndodhë një befasi shumë e madhe besim, sepse kur ne relaksohemi, shumica njerëzve mendojnë se relaksimi është asgjë. Jo, vetëm relaksimi, të qëndrojmë qetë dhe të arrim që truri jonë të relaksohet, mendja të qetësohet, tek neve ndodh një ndryshim jashtëzakonshëm. Sa më tepër që të jemi të relaksuar, aq më rëndësishme bëhet ajo se çfarë thot brendia jonë. Sa më pak të relaksuar të jemi, apo të tensionuar, ajo që kërkon brendia jonë, është fare, do me thonë se fare, më rëndësishme është se çfarë na thot fëqinji, ai qetri, çfarë ndëgjojmë në mediume, gjithçka bëhet e rëndësishme, ajo që ti ndjen në brendi fare, që do thot në fjalorin popullor, e ke lanë veten anësh. Po, e ka mirë është për shka pëthoj tjerë. Vetëm të relaksohesh, ti lidhesh me veten edhe fillon që ta pranosh veten me një seriozitet më të lartë, më të ngritur. Po. Të lidhesh me veten, të jesh mik me veten, të jesh i mirë me veten tënde, nuk ka dëm askush, sepse kjo pastaj përcakton sa i mirë dhe jesh ti edhe me të tjerët. Ti je me armik me veten tënde, e abuzon veten, tani unë do pres që ti... Tjerë pida, ja. Edhe i qërgullon këto më njëherë që lizat komplet bëhet halakamë në tropatë. Po, si mund t'ja apësh diçka nëse vetë nuk e ke si? Për atë, këto është e fundamenti i misionit tim, sepse unë duhet të japë dhe të japë shumë gjëra në pjesën e jetës që më kanë ngelë, sepse jam duke jetuar jetën që unë dua. Dhe merita më e madhe, mrekullia më e madhe në jetë është ta jetosh jetën që ti dëshiron. Kesh suksesi më i madh. Ta kon medituar seç? Të përgëzoj. Love kije. Ti ke medituar gjatë kohës kur e ke bërë punën që të cilën ti dëshiron. Po. Edhe unë e di se më ke thënë vet, kjo është puna që ti dëshiron të bësh. Ta të kishte detyruar dikush që ti ta bëje këtë punë që bën, dhe ishte diku tjetër. Nuk e bën. Edhe unë besoj në ato, mas jemi në këtë temë, unë besoj në ëndrat me sy qelë, që thot Freudi. Unë e ëndrë me sy qelë e kum pa, 1990, për radio dhe për televizion. E unë e kum pa vetën, pa u bo Kosova Republikë, që bukin gjallë, kinë Chicago, është atje shkreti, tha, tim ki thonë mu më të dyshin, treshin, ku të bëhet Kosova Republikë, na, kina me bo emision televiziv. Po, buk ju shkutash në mëri. Në më thonë, unë besoj në ëndrën të cilin vërtetë dënë. Exakt, edhe unë e besoj në këte, se fillon me një ëndër, gjithë shka që egziston në këtë planet,
Së pari ka ekzistuar në formë të imagjinatës në brendinë e njeriut, dhe pastaj është shfaqur në realitet. Realiteti që ne themi nuk është shkaku, realiteti është pasoja, ka ndodhur diçka më parë, dhe këtu ka një diskrepancë, ka një mosmarrveshje. Njerëzit mundohen të ndryshojnë realitetin, edhe për shembull, unë i lidhi gjërat me punën time, vinë edhe më thuan mua, si mund të ndryshoj realitetin tim? Thonë, prit, para se të shfaqet ajo që ti e quan në realiteti jot, ka ndodhur diçka më parë. Po. Me personalitetin tënd, për të ndryshuar realitetin tënd personal, ti duhet të ndryshosh personalitetin. Po më thuaj si mund ta ndryshoj personalitetin? Thonë, duhet të shikojmë mënyrën se si ti mendon, mënyrën se si ti ndjen, mënyrën se çfarë punësh bën, aktivitetet e tua, mënyra se si ti vepron. Kur të ndryshosh mënyrën e të menduarit, të ndjesisë dhe të veprimit, do ndryshojë në personaliteti jot, me këto do ndryshojë edhe realiteti jot personal. Është një zinxhir i mrekullueshëm. Sepse të mundohesh të ndryshosh realitetin tënd, pa ndryshuar veten tënd, do është një lloj sigurt të mundohesh që të ndryshosh në ekran në diçka ose histori, diçka që ka ndodhur. Ose diçka që ka ndodhur. A kam energjinë mirë son tonë se erdhën te fumi? Të mrekullueshëm, të mrekullueshëm ke energji dhe unë u kënaqa me ti këtu, me që e kam atë aftësi që ta ndjej energjinë, energjinë e mirënjohjes, e falënderimit, e sinqeritetit dhe ti ke këtë, kështu që jam shumë i lumtur që jam. Kur doj më mësu, vesh një foto e kam që atje me një farë sporti, kur doj më mësu na për urdhani? Qiko, edhe sporti, këtu është ki Billy Blank, me që jam i certifikuar edhe në lëmin e aerobikut, fitnessit, falë meditimit, edhe kjo ka qenë një inspirimi vazhdueshëm për të siguruar trupit një qëndrueshmëri. Unë flasë për tre gjëra që janë shumë të rëndësishme. Për shpirtin, të cilit i nevojitë të qetësi, ne duhet të kujdesemi që shpirtit tonë t'i japëm qetësi. Pastaj, mendja jo në kërkon qartësi. Po, një mendja jo e qartë dhe të ngatrojë në jetë. Po, qka jetë të dashtë? Exakt. Ndërsa trupit i duhet që ndryshmëri. Një trupit plokës nuk do të shërbeje. Mendja është noshë. Në trup të shëndosh, me sana e në korpore sana. E, kjo ka qenë, këtu jam në një trajnim në Gjermani, ajo është vajza e Billy Blank, edhe u certifikova, disa erë ka marrë pjesë në këta seminare, kështu që ka ndikuar që konsolidimi i trekanqit mendje, trup, shpirt, a keni ushtru dhe arte marciale, sporte marciale, cilin? Kickbox, dhe kam qenë pjesëmarrës në 40 meqë, tre herë kam marrë pjesë në kampionatet botërore, ku në vitin 1993 kam marrë edhe vendin e tretë në Itali, në kategorinë time. Këtu jam me që gjdo muaj boja një demonstrim për shkollën time të arteve marciale që kam pasu në Zvicër, ata janë nxënësit e mi, janë prindët që kanë ardhur këtu, dhe ju demonstroja arte marciale, sepse gjithmonë ka qenë sinimi vetënjohja, vetë realizimi, kultivimi, vetë besimit, kultivimi aftësis për vetë vlerësim, që do të thot aftësia për të kënaqur me vetën. Gjithmonë ki ka qenë fokusi që të shtoj vlerat të këtë tjerët, por së pari duke shtuar vlerat të këvetja, sepse ne mund të japëm vetëm kure kemi kultivuar diçka në vetën tonë. A ka mundësi teorike sheki që reakcionimi për i aksionit me meditim? Jo mas pari aksioni, pastaj reakcioni, po mas pari reakcioni, pastaj aksioni. Në botën spirituale është e kundër të asaj që është në botën mekanike. Do më thonë funksionon. Po funksionon. Këtu hynë edhe antimateria, po? Exakt. Antimateria, mu më përqenë se e përmendën këtë antimateria, për ata që nuk e din, do të thotë një elektroni ngarkuar me energji pozitiva. E kundër të asaj. E kundër të elektronit. Si parlamenti jonë. Po. Që ka në botën spirituale, univerzi thotë, krijoje pasojën ti në brendin të ndër, do me thonë duhet të ndjesh së pari atët që dëshiron të kesh. Pastaj thot unë do të krijoj në botën reale, do të krijoj shkaku, që pastaj të ndodhë pasojën. Por ne së pari ne duhet të ndjesh. A dhe një herë, e kuptova, e po dhe një herë se shumë formulimi mirë për you can get it if you really want, për ondrën kjo, për blejka. Po. Kërko se e ndrën një sa. Krijoje pasojën në mendjen tonë, shpirtin tonë, Zotit të kryon shkakun. Të kryon shkakun. I tërë, ti eftonë, tërë univerzin të veproje në favorin tënë, kur ti i qartë. Univerzin thotë të lutem, vetëm të rego se që fardonë. Unë dhe të regoj se si realizohet, ti pregatit në gjërat. Që do thotë, në botën shpirtrore, pësë pari korë,
pastaj do mbjellësh. Ndërsa në botën reale mekanike mbjell po pastaj do korrësh, sepse ne në jetë nuk tërheqim, nuk marrim atë që ne duam, po ne marrim atë që ne jemi, në çfarë vibrimi jemi. Nëse je mbushur me mirënjohje, me dashuri, nëse je në vibrimin e dashurisë, e sinqeritetit, e besnikërisë, atë ti do të tërhekësh. Nëse ti jeton në vibrimin e njeriu të suksesshëm, universi thot, ji i suksesshëm që të marrësh atë që ti meriton. Do të thonë ti ndjeje suksesin. Besim çfarë on një aftësi e jashtëzakonshme jona, ne mund ta ndjejmë një ndodhi para se ajo të ndodhë. Po. Më thonë ndjeje ndjesinë të qenurit i lumtur, të qenurit i suksesshëm, i të qenurit i shëndosh. Oh. Pra te them, mos e përsërit një fjallën a u lodhe, sepse thuj, zavendësoj me një fjallë të mirë, kështu kontribon më tepër në atë botën i ndjenjave, sepse në fund të fundit, ti do të tërhekësh atë që ndjenë. Ajo do të vitë e këti, nuk mund edhe të mbrohësh, pra te fokusohu të emocionet e bukura, të mira, të ngjësia e këndshme. Edhe situatat të tilla do të tërhekësh në jetë, por edhe miqët do t'i kesh të tillë, edhe punët do t'i kesh të tilla, dhe do të kuptosh atëherë se jeta është e mrekullisë. Nëse ti kush thot po jam lodh, dhe që tu sa shmargjo kjo punë, sa gjo lodh, ja, kvillet ai. Se përgjithësi jeta sa gjo. A ne e kena më knash, në atë botën qeter. Shka kena më pa? Meditimi të dashur me që të sën mendjen. Që e bësa? E shekit kjo, shekit kjo një fjallimi jotja, po? Po, tani me që jam i bindur si pas tër eksperiencës time se në brendin tonë ekziston një pjesë që është e pathyeshme. Ne jemi në esencë të pathyeshëm. Pathyeshëm. Të pathyeshëm. Po, se përthun vatë ysë, përthun i, sepse është nga të tova, shqiptarë i ori. Po, të pathyeshëm. Edhe, tani unë kam nderin, jo të jemi misafir special dikundi, po të jemi një koqirë. Edhe atë në Kosovë, të ofroj për shqiptarët e mi, për popullin tim, trajnimin e parë në lëmin e spiritualitetit dhe shkencës së meditimit, që të zgjas ditit, këtu në Prishtinë. Dhe për herë të parë do ofroj një program të cilin e kam mësuar në mënyrë profesionale në ashramin në Oshën e Indi. Kështu që uroj dhe besoj thellë se dhe jemi të vizituar, dhe kemi pjesëmarrës të bolshëm që ta kuptojnë se me të vërtet meditimi është një vlerë e shtuar për shoqërinë, dhe kultivoj më tepër dashuri, dhe kultivoj më tepër respekt reciprok në mes njerëzve, do të arrisë energjinë e sinqeritetit, fisnikërisë, besnikërisë, janë vlera të cilët neve nuk do na bëjnë dëm asnjëherë, sepse për të qenë ne të fuqishëm, për të ardhmen tonë, thjesht duhet që të hapim zemrën, të hapim kratë dhe të kontribuojmë për të mirën e njëri tjetrit, sepse një gjë është e shumë interesante që e kam kuptuar në jetën time. Çfarë bëjmë? Ne bëjmë për veten tonë. Dhe kur i bëjmë mirë dikujt dhe themi se po drejt që e hëngt, vazhdimisht jam duke bëur mirë, mund nuk më kthen askush dasht, sepse nuk ka shansa të bësh ti diçka dhe mos të kthehet prapë. Kështu që uroj që ti meditim dhe besoj jashtëzakonisht fuqishëm se dhe kryoje një kthes të madhe në vedijen kolektive dhe ne dhe levizim drejt një shoqërie, një kolektivi, një bote me më tepër vlera, me më tepër paqë, me më tepër mirënjohje, lumturi, liri dhe dhe mësohemi një gjë që është shumë interesante, që ka disa vlera në jetën tonë për të cilat ne nuk duhet të bëjmë asnjëherë kompromis. Ato janë? Ato janë shëndeti. Ato janë liria. Po. Ato janë lumturia. Po. Për janë dashuria. Për lirinë, një nga vlerat më të rëndësishme në jetë, nuk duhet të bësh asnjëherë kompromise për të fituar ndoshta më tepër lumturinë se më tepër sukses, sepse në fund do ta humbasësh edhe lumturinë edhe lirinë. Më mirë lumturia gëzimi. Shiko, janë të familiarizuara njëra me tjetër, nuk ka lumturi ku nuk ka gëzim, po ka gëzim të shtirur, i shkurtur, qëtër më nëtë, është qëtër fuqi. Njërësit nuk e kuptojnë se nuk janë të lirë, unë bëjnë një pjetje, nëse
thua po kur mendon se duhet të thuash një po. Nëse thua jo, kur shikon se një jo është domosdoshme, dhe nëse e ke lirin që mos thuash asgjë, kur mendon se duhet të heshtësh, atëherë je me të vërtetë i lirë. Cila përgjigja më e mirë në pyetje? Të treja, nëse këta tre dimensione të qëndrojnë në disponim, atëherë je me të vërtetë i lirë. Po, përbukon shumë i lirë, cila përgjigja më e mirë kur dikush të parashtron një pyetje? Filojmë që shto si enigmë. Edhe heshtja është e mirë. Heshtja është... A dhe pëse më pëlqen tash heshtja jote, se shikusi u bind që ti fol veç ato që i din. Po dhe, heshtja është... Nuk fol diçka pa amat mirë. Bravo, shek. Shumë falderit. A, se ka njerë se gjithë shka përgjigje në vishë me ta mlu kryt. Po shiko, unë besoj se një njeri që pretendon se i din të gjitha përgjigjet, ai në fakt nuk i ka kuptuar pjeqet. Bele Barcelete në kuptova unë në këtë rast. Qëto tre libra shek, në këshim najtë, sa të dush që dënë sonë të hadetë unë me bujtë, vjeqen një 200 vetin në dhonë zjetjes. Që gjonë dhe hadë hajde. Të gjej vend mundit futëm. Qësh dush? Shek, qëto tre libra, janë tujet autorë, Shek i Huseini, shqiptarë joni, i cili ndërko miret edhe me shqitjet të metaleve të qëmuara, po? Po, metale, po, kë është një biznes nga i cili nuk dhe hek dorë, sepse funksionon vetë vetiu. Okej. Ndërsa, librat janë në fakt krasë fëmijëve biologjik, janë fëmijët e mi kreativ. Okej. I pari ka qenë Kush je ti, është një përmledhje poetike të poezive që i kam shkruaj pas seancave të meditimit. Okej, poezit tuaja. Janë poezit e mija pas seancave të meditimit, dhe... Jam poezi që ka një krye këput një efekt transformimi. Nuk jam përgdhelëse, njerëzë që lexojnë poezit e mija fillojnë të qajnë, apo fillojnë të kërcejnë, marrën disa veprime. Ta lexoj pak që do? Përdro. Oke, atë libri dytë? Libri dytë është Kontrata me Shpirtin, sepse kush e di çfarë të bëjmë në jetë, nëse kërkesat e shpirtit do t'i lëmë në mes të rrugës, ja... Nuk shko. Si që është në sabarë, të këni profesorin dërun, dushmi vetë shpirtit, shka për dobro është shpirt. Si të kvillesh, shka për dobro është shpirt. Për duk si, krejt për që u bëni, për kuj ka më të ardë marrë, pi që u deka i shtani, për kuj se më vje marrë. Ashtu. Dhe libri tretë besim është Kthesa e Madhe, ki në fakt është edhe bestselleri, Arti të jetuarit në maksimum, sepse këtu kam përshkruar temat që dalen krye këput nga eksperienca ime, se si të lidhesh drejt për drejt me jetën dhe të jetojsh jetën në dimenzionin më të thellë të mundshëm. Shek, se kam qef e dhonë qëtë mi bo. Full range. Qëf për mirë, qëf për mu mërzit për tishka, full. Dhe në fund mërzit dhe adhe mu këzu, full. I lirësoba një luftetarë, është vranë luft për shlimin e Kosovës, dhe i këti e ki të prishën atë integralin e mesit. Ashtu të është. E ki djegën. E kujtumë një bashkë luftetarë shokë temi. Cilën poezijë e zgjodhërë? Që kjo mdullë, jo me i vetëmuar. Po. Mu ma pas ka kushtu qëta. Shekë, jo më ka adu një qikë. Po, apo më mësën që shmi lonë. Jo me i vetëmuar. Ti, po ti, pikrisht ty të mjafton vetë vetja, ti e i vetë mjaftushëm. Kujdes, mos u përdhës, kur prajnon lëvdata, as mos u mjërë, kur të ofendojnë. Ti nuk je i nominuar për këtë rol. Rolit është të vëzhguarit për shtej gjdo horizonti. Ti tani me din se vetë vetja jote është më forë se qiliku më madhe se gjdo lavdat, se gjdo përkdhejli, se gjdo fyre, se gjdo rëfëzim. As gjë nuk mund të aprish të rezim. Ti tani jeri që kemë universal i gjitha saj që nuk të nevojitet. Ti as njëherë nuk do të mesosh me tepër se sa gjatë kohës e të qenit vetë. Se sa gjatë kohës se kthesave ka vetja jote. Gjithmon atëherë kur qetësohësh, gjithmon atëherë fillon të ndjeshë. Vetër. Po thot, gjithë shka në vetën tënde, pa betej, pas qarime, pa arsytime, pa kundërshtime, pa investuar energji kundër asgjëje,
atëherë ndodhin mrekulli, atëherë vetmia të thot lam të mirë. Mirë e lezova, po së këmë lezu, pala. Super. Edhe së përshko mirë. Fanderit vësim. Vetëm njëri knaqet. Me nën, lavë jam, thot, me nën shkatdu. Me nën shkatdu, këtë këtë jam vetëm. Exact. Pa, a ki qepë me nëjt vetëm e drush, po omër, me nën shkatdu. Për medituasi nuk ekziston vetëmija. Medituasi nuk është asë njëherë vetëm. Dhe ajo që e quajmë ne të qëndruarit vetëm, do të thotë lidhshmëria dhe shërbimi i drejt për drejt me atë që ti në të vërtet je. Dhe mënira më e bukur për të ndëgjuar veten është heshtja. Po. Qetësia. Njerëzit duan të lidhen me fuqinë universale, të lidhen me Perëndin, me Zotin, mirë, por nuk e mësojnë heshtjen. Nuk e mësojnë qetësinë. Gjuha e Perëndis është qetësia. Zoti nuk flet as shqip, as turqisht, as arabisht, as anglisht. Gjuha e Perëndis është qetësia. Në qetësi do ta qetësia është hyjnore. Është hyjnore. Në qetësi do të vinë mesazhe që nuk mund të t'i jap askush në jetë. Në qetësi qëndron e vërteta jote. Po, sepse krejt universi është qetësi dhe fat. 99% pik 99 është zbrazët. Bashlëk. Qish me pak fjallë së shku më shek, qish është që kja, atomin i keni po. Atomin i gjdo elementi. Bërthama që tu, orbitet, orbitalit kënej, ku cilë e kaj pa fat, që pi bjedë 99.9% saran fatje. Po. Krejt o thot, me tavolina me krejt. Fat është qëtësi. Qëtësi është hynore, hynore o zoti. Bravo, bravo. Shiko, nëse nga trupi jo, besim dhe ma marrë është profesionit. Ja, kam qefë se i kom analizu këto se në shekë dhe më knaqë që sonde dhe qështu që e bom emisionin Hard Talk, pak ma... Për të lidhur me këtë më në fund që the, po të nëzjerim shprastiren nga trupi njeriu, boshlokun. Po. Njeriu do duhet të kërkoni me një mikroskop, sepse dhe ishte vetëm 2 mikron. Nanoskop. Ose me nanoskop. Ma të vogël se mikro. A që vogël, me thonë, ne jemi bëshloku. Mi, po në atë që ne e quajmë bëshlok, ati ka informacione pa fund. Ha, sepse atje s'ka kohë. Dhe zoti, s'ka kohë, s'ka dimenzion. Nuk ka, kohë është një marveshje kolektive që ne të organizojmë jetën këtu. Po, pra, sa pëllojmë sa hatin 60 minuta. Si për pra, kalendare u konë me 300 e sa dit, Juliani të është grekrejan, marveshje. Këtë tua falcë. Marveshje kolektive. Exact. Sa gjokja pushek. San sa hish. Edhe shkat ndrën njërzimi që aja komin do. Dhe ke pa krejt njërzit toj, kela me dek, kela me dek. Krej, ma desim ton. Shek, për t'ja pytjet e kvizit, vazhdo kvizin një arani jam, se une e kryva me detimin për sonda. Ja, të një mi e shikus të ndëruar, ishim me shekim. Sheki është i famshëm në përbot, kështu që mos e dëgjoni shka tha Sheki, po këqyri shka pa bërë Sheki, e Sheki i bon krejt qëto shka i tha. Exact. Tha shmien që ta të jabona pa këllam shikusit. Shumë bukur e the duku u bazuar edhe në sinceritetin të dhe timi. Kja mirë njërës, që më fëndet. Pse bëhet biseda sinqert, pse duhet me jetu një sinqert, ku i kesh me si bo, me së lodhë për këllon, heq. Shikus të duhet dini, krejt i raj, juve si raj. Sheki të falendroj shumë. Gjithashtu. Falendoj edhe shokt, edhe një shok që e kime veti që të përkra e të nimon, të cilin zdojmë i përmen dhe s'ka që e kime përmen, po edhe se e veta, thashtë te këta ki biznis, këtë puna, tha jo, jo, tha kom vesh për shpirt me njallë pozitivitetin popull. Kjo është e bukurën në jetë kur takon njerës të cilet ka një energji të tilë dhe e kupton se miqët që ti takon në jetë janë pikërisht ata të cilet i japën energjinë e duhur jetës. Shekë edhe ku t'i tiri, do shokën telefon, se nejna mësu t'i shpër interes më tjerë. A di shka t'ira, a i tutet, ha? Thomë, veç për qef. Shqirohet. Se i mësu shqiptar për... Shekë, së harë du t'me t'a qitë për onë, është qumër burë. Qumër burë se marë emisionis e dy zanë. A për do mënaj t'a peta? Për do... Vashdojmë, si thua. Dina pitën. Shka bot më halli. Ja, po tha nuk ekziston koha, ta një nuk e di për shfar koha. Po të zoti, thash, të na, thash, va falc. A o është e të, a? E të, se jo vës qeter, a?
Sheka, hecim babla. Hecim. Po. Faleminderit shumë. Në gjithashtu, ti zapira. Kush po fol në emër të orkestrës? A ju ka pëlqy? A pa lidhje ke? Nuk rrahen kur. Jo që zguzojnë, po s'kan qef barraj. Se jena mësu. Me sinceritetin, me të përdo. Shumë falderit. A ki pora me veti? Plot. Për na qëtë ka i kafa, babla? Pa tjetër. Edhe që, jo, është tini që të shokin tonë drenicës. Po. E, okay. E, mës të vokë si pozitë, për në mërë gjumi. Hajde, si që që sabirë. Indi. Hajde, thank you very much. Thank you. Shumë falderit. Gjithat mirë.